Të ndëruar teleshikues, përshëndetje. Nisim emisionin Debatin Channel One. Ka pasur një këshëri të medias kohët e fundit për të kthyer si bëhej arti gjatë sistemit komunist. Personazhe të ndryshëm, kompozitorë, këngëtarë kanë qenë të pranishëm në media. Pak javë më parë un kam pasur në këtë studio të ftuar një nga kompozitorët më të mirë të Shqipërisë, Agim Krajkën, i cili për rreth 2 orë rrëfeu për atë që ai mendonte se çfarë dhe si ishte bërë arti gjatë kohës së komunizmit. Ai komentoi kompozitorët, këngëtarët, por dhe atë se si pengonte sistemi komunist për të bërë atë artin që quaj dekaden në atë kohë, por edhe për festivalin e 11, një nga momentet më të rëndësishme dhe më të zeza në historinë e 50 viteve të komunizmit. Për të pasur më shumë informacion lidhur me këtë dhe komentet të gjera, edhe këngëtarët e tjerë kanë komentuar pikrisht ato që kanë thënë kolegët e tyre. Nësa sot, unë sjell në vëmendje të publikut dhe pjesë të emisionit tim Debatin Channel One, një personazh me të vërtet interesant, po aq interesant se sa dhe personazhet e tjerë që kanë folur për atë kohë. Është kompozitori i njohur Enver Shëngjegji. Unë kam kënaqësinë ta prezantoj e kam sot Enver Shëngjegjin të ftuarin tim special. Mirëmbrëma, miserdhët. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi për mua të më intervistoni ju. Një familje që mbi emri juaj më kujton mjaft muzikan, kështu që shpresoj që do ta kem shumë më të thjesht bashkë komunikimin duke pasur një damar muzike. Është nder për mua, zoti Shëngjegji, të kem ju, po unë kisha përgatitur si hyrje në fakt 1, 2, 3 alternativa për pyetje, dhe po ta them, po ajo këmbgulja jote që të mos e hiqe bastunin nga koltuku, po ta mbaj aty ngjitur me vete dhe me dorën tënde, a ka mundësi të më shpjegosh? Më fal që po e nis kështu intervistën, po nuk e mendoja që bastunin nuk do ta hiqe në intervistë. Unë të falenderoj për pyetjen e parë që më bëre, për një fakt. Në të gjithë rrethin shoqëror familjar ku unë jetoj, ky bastun është shoku im më i mirë. Nëse nuk do të kisha këtë bastun, unë mund të kisha rënë në rrugëve disa herë. Më ka qelluar në shumë emisione televizive të mos e paraqes bastunin. Dhe ka filluar një lloj dyshimi që ju Enver bëni kot rrugëve, sepse kur shkoni në emisione televizive, dukeni aq mirë. Por ata harrojnë një fakt, që unë përpara se të vinë në emisione televizive, për arsye të artritit që më mundon për 20 vjetëve, në vend të pi 4 mg medrol, jam i detyruar të pi 8 mg dhe të mbaj dhe bastunin me vete, sepse në fund funit, ky nuk është mashtrim. Ky është një vërtet të cilit mua njerëzit për 20 vjetëve, ndoshta jo, për të paktën për 10 vjetëve, ma njojnë si shokun tim dhe këmën tim e të tretë. Prandaj këmbgula. Të nderuar teleshikues, kjo është flet palosja e festivalit 11, të cilin e kanë përgatitur organizatorët e festivalit. Prapa kësaj flet palosje, do të thëmë pjesa tjetër e flet palosjes, janë këngët të shkruara në pentagram, muzika, por dhe poshtë tyre teksti. Një nga këto këngë është Nata e fundit, mos gaboj, kënduar nga Bashkim Alibali, dhe kompozitori që unë kam këtu është dënuar për këtë, ne do flasim më vonë. Por unë kam përgatitur një insert në formë portreti për kompozitorin Enver Shëngjegji, me prodhimtarinë e tij, me kompozimet e tij, me produksionet e tij, është me të vërtet një nga kompozitorët besoj më të dashur për shqiptarët, jo vetëm të atyre kohëve, por edhe sot unë personalisht, po besoj edhe të tjerë, i dëgjon me kërcësi këngët e Enver Shëngjegjit. Ndjekim insertin në formë portreti dhe kthehemi në studio. Marka Enver Shëngjegji nga Roland Qafoku. Plejada e muzikantëve dhe kompozitorëve shqiptar që gati të harruar ndalon shpesh tek një emër. Quhet Enver Shëngjegji dhe tani po i afrohet të 7 vjetave. Për ata që nuk e mbajnë mend ose nuk bëjnë dot lidhjen mes pamjes dhe produktit muzikor, po i ndihmojmë. Për 3 ditë në radh, si çdo vit, ju e gëzueshme këngë e festivalit të 11 në radio televizion. Enver Shëngjegji ka kompozuar 10 këngë, por ato që janë bërë hite në vite janë Mbrëmja e fundit, kënduar nga Bashkim Alibali, Mbrëmja e fundit,
Vajzat e fshatit tim, kënduar nga Alida Hisku. Lulet e Mollës, kënduar nga Bashkim Alibali. Nën kurorën e Ullirit, kënduar nga Lindita Sota, Theodori dhe Me Faret e Lazde. Shtryth një balë të rridhnin lot, ranë lot e mbi në dhimje, në zemrën to. Për të i fshatit më të dalë, Babalarët, kënduar nga Gjergj Sulioti. Tek presiri, si një heroizmi, e loftës për liri, në të fane rote, në të fane pore, malitin të kralë. Bite që në erdhe një patë nga si njështra. Minullat, kënduar nga Mariana Leka, shoqëruar nga trioja vokale e teatrit të operës dhe baletit. Bia ime, kënduar nga Fatma Zyveri dhe Vera Dervishi. Mjalt prej mjaltit maje dhe për mbi shtratin të në gjyshi i luntur të puth balë dhe buz qesh një tufë kalzash prej fushës të soli me abetare dhura fjallët të arta në të ty të shkroj bia maje apo këngët e muzikës popullore, Darda në të Barda, kënduar nga Klotilda Daliu, Qëndistarja e Flamurit, kënduar nga Irini Qyriako. Vaj i Nizamit, kënduar nga Mirela. Pushka, kënduar nga Gëzim Xhaxhaj. Mjaftojnë këto këngë që një kompozitor të vlerësohet dhe emri i tij të vendoset në piedestalin e muzikës, në kohën kur në Shqipëri kompjuteri bën çudira, derisa këngëtarët vetëm hap gojën, emra si Enver Shëngjergji janë pasuri kombëtare. Janë pasuri, se me këngët dhe muzikën e tyre u rrit një brez i tërë. Janë pasuri, se me muzikën e tij u bë historia e muzikës së lehtë dhe popullore shqiptare.
dhe nëse një kompozitor i ri do të dallohet sot nga të tjerë, do e mos duhet të bëj krahasimin me kalibra që e kanë bërë këtë histori. Një prej tyre, natyrisht, është ky kompozitor. Më sakt akoma, është Marka Enver Shëngjergji. Faleminderit, zoti Shëngjergji. E shikon që nuk u kemi harruar? E faleminderit. Faleminderit ju televizionëve që nuk na harroni. Unë besoj edhe popullit. Kujtohoni, shikon, nëse televizionet nuk do të propagandojnë brezin tim, por edhe para arsit e mi, ne do të harroheshim. Sepse jeta sot kam marrë një hovë, kam marrë një drejtim, kam marrë një zhvillim, herë të drejt, herë të zhdrejt, herë hecet, në shumicën e rasteve rrëzohesh. Pra, jeni ju, televizionet, nëse doni që brezi i ri të njohë të kaluarën e tij, të shkuarën e tij, vlerat e muzikës shqiptare, nuk po marr përsi për të bëjë avokatin e gjinive tjera të artit, ne do të harrohemi. Do të harrohemi, sepse koha bën të vetën. Sa më shumë të lihen në harrez gjërat, pluri viteve bën të vetën dhe detyrimisht do të harrohemi. Është e vërtet që populli, paktën moshatarët e mi dhe ata të moshës mbi 40 vjeç, jam i bindur që nuk në harrojnë. Nuk në harrojnë sepse jam dëshmitar në mos okular, të paktën edhe vizual, si të themi, të paktën na kam dëgjuar në përvalët e radiove, në përvalët e televizionit të dikurshëm shqiptar, që fatkeqësisht sot po thuaj se i ka harruar shumë emrat të brezit tim, dhe është përqendruar më tepër tek ereja, gjë për cilën unë nuk jam kundra kur, kategorikisht e kam thënë dhe herë tjera, unë e dua të rren, e përqafoj të rren, e vlerësoj të rren, por gjithmonë mbi bazën, çdo ere ka lindur mbi bazën një tabani, një themeli, gjë e cila nuk duhet harruar, siç nuk kemi harruar ne, profesorët tanë të nderuar. Sa vështirë ishte të bëj art gjatë komunizmit, zoti Shëngjergji? Shiko, tashi unë kam opsionet e mija, kam pikpamjet e mija, që në fillim të kësaj bisede, duhet të them vetëm dy fjalë. Për të gjithë artistët, të cilët kanë vuajtur në sistem, ndokush edhe me dënim kapital, po dikush me burgime, me internime, me largime, për të gjithë ndjej dhimshuri, dhimbje, dhe nuk e kam për tërpë të ngrijem në këmbë me gjithë sikletin tim për atë çfarë kanë bërë për artin shqiptar. Nuk kam qenë kur kundra që një shkrimtar, një muzikant, një këngëtar të dënohet sepse ka pikpamje të kundërta me qeverisjen e kujtdo sistemi. Kjo kontradikt midis krijuesve dhe sistemeve nuk është i sigurt. Kjo kontradikt ka shekuj, që kur kanë lindur arti, gjithmonë piktor, kompozitor, këngëtar të mëdhej, kanë qenë gjithmonë në kontradikt. Të mos hyjmë të bëjmë domethënë historirat e gjinive të mëdhej, të operave, të cilat gjithmonë kanë qenë në kontradikt me sistemin. Pra, qenia në kontradikt e një artisti me sistemin ka të bëjë me botën shpirtërore të tij, me të drejtën që ai ka të shfaq, të shkruaj, mbi perceptimin që ai ndjen mbi botën, mbi botën që e rrethon, mbi ligjet e botës që e rrethojnë. Fatkeqësia jonë ka qenë sepse tek ne sistemi ka qenë tepër totalitar për të shprehur ti ndjenjat dhe atë çfarë ti ndjen me të vërtetë në shpirt. Dhe në këtë pikpamje duhet të ishe i kujdesshëm. Po ç'shibon tek kjo këngë e mrekullueshme e kënduar nga Bashkimi Alibali Nata e fundit. Shiko, faktikisht për lutem regjia, këto janë partiturat e këngës Nata e fundit, kënduar nga Bashkimi Alibali në festivalin e 11, kompozuar nga Enver Shëngjergji. Dhe ju dënuat pikërisht për këtë këngë dhe ju çuan të punonit në minier,
Shiko, të shi. Ka një gjë, unë për vetën time, për shembull, për atë festival, nuk kam ndier absolutisht në një gjë negacion në atë kuptimin në krasim me festivalet tjera. Por unë kam një pikë pamjen time. Sistemi në fuqi i asaj periudhe ishte i vetëdijshëm për tolerancën që bëri në drejtim të paktën të artit muzikor. Nuk thash nuk po flas. E bëri vet. E bëri vet. Në çka kuptim e bëri? Në çka kuptim, sepse duke filluar nga viti 70 deri në pleniumin e 4 të Komitetit Qendror të Partisë, po? Radio Tirana nuk fillonte më me këngë valle popullore. Po me çfarë? Po fillonte me Tom Jones-in, fillonte me muzikë të huaj, të kuptoni, e përzgjedhur, e seleksionuar. Por nuk po ishte më aq strikt. Në krimtarinë muzikore, në jetën artistike, në aktivitetet e rinisë, u pa një lloj liberalizimi. Të paktën unë kam qenë përgati, mos të them për një 5-6 vjet, drejtuesi i orkestrës në mbrëmjet që u bëshin në hallin e madh të Palatit të Kulturës. Dhe ne aty kemi luajtur Beatles-at, kemi luajtur ABBA. Në cili vit bëhet fjalë? Vitin 70, 68, mos harrojmë se viti 68 është lëvizja në Europë e rinis. Dhe ajo nuk mund shpëtonte pa ardhur edhe në Shqipëri. Si u lejuan, në ç'formë që nuk fliste njëri, apo u tha vetë që merroni me... Njëri nuk në tha, por nuk ndalonte. Dhe ne, nëse bënim një eksperiment, në gjuam për shemull të maj mbend për shemull pa të ngjuar një këngë shizgare. Në atë kohë. Dhe shizgare ne filluam edhe e luajtëm në pallat. Nuk na tha gjë njëri që pse e luajtut. Atëherë mbasaj ne filluam të luajmë edhe Beatles-at, kupton të luajmë edhe muzikë tjetër. Pra, sistemi ka mbindjen on. Filloi të toleroj ndoshta edhe kushtet ekonomike, politike në të cilat ndodhe, filloi të toleroj. Mirë po si duket e pa që tolerimi nuk mund të merrte frenë më. Se kjo punë nuk ndodhi vetëm me muzikën. Kjo punë ndodhi edhe në teatr, në ekonomi. Në ekonomi. Për shembull, u lejua njollat e murme. Ju dha flamuri. Në teatr. Në teatr. U dënua. U lejua festivali 11. U dënua. Stop, ju lutem. Festivali 11. Këtu. Okay. Këtu. Festivali 11. Këtu kam një xhevair të rrallë të nderuar teleshikues. Është një në formë shkrese, e shtypur, daktilografuar, dhe përbi këngëve ishin edhe pikët. Teksti e në verë shëngjegjë, muzika e në verë shëngjegjë, përse dhe teksti një bëtë? E do të shpjegoj atë, punë e teksti. Dhe ju keni marë, mbrëmja fundit, në total, 37 pikë dhe 5 pikë në votim, dhe 15 pikë me 5 pikë. Shikoj datë. Kjo është, nata e parë, nata e dytë, nata e tretë. Shikoj, festivali 11 pati një specifik e cila nuk ishte ndodhur deri në festivalin e 10. Për herë të parë u këndua nga këngëtarët vetëm me një interpretim, nuk ishte dublim. Në të tëre anët e festivaleve janë kënduar të 20 këngët pjesëmarrëse në festival. Nuk ishte eliminim. Ato që u kënduan në natën e parë, u kënduan deri në natën e tretë. Për herë të parë u ngritën juri në përrethe. Dhe faktikisht këto pikë që shihni ju në ka pas juri në Tiranë, në Vlorë, në Shkodër dhe në Durrës. Dhe secila juri në fund të natës së tretë filloi të jepte pikët e veta. Dhe këto janë pikët për shembull, po themi tash kënga e Agim Krajkës për shembull ka predominuar deri në Kafe Flora Burra Plot. Po, ka qenë në vend të parë deri në momentin e votimit të Shkodrës. Shkodra me pikët e saj i dha 12 pikët. Udhët janë të bukura thotë, nuk e kishte Kafe Flora ajo këngë? Ja, shikoj. Titulli original është Udhët janë të bukura. Pastaj duke qenë se shikoj, duke qenë se motivi mori për Kafe Flora. Jo, duke qenë sepse u përmendte Kafe Flora dhe mos të harrojmë që në Tiranë Kafe Flora ka qenë një nga kafet më si thosh, më të frekuentuara të rinisë. Po ka një gjë, de facto, në festivalin 11. Unë jam dëshmitar dhe do të them një fakt historik, po, real nga jeta ime. Unë kam pasur një xhaket pak a shumë ekstravagante në ato vite. Dhe jam thirrur me porosi të kujt nuk e di, nga rrobaqepsi i radios, radios, për të marrë modelin tim të xhaketës e cila është bërë më ta më për formacionin e të ndjerit Gaspar Çuçia. Ajo xhaket që mbanë Gaspar Çuçia? Ajo xhaket që mbanja unë, ajo që mbanë është imituar ajo dhe është bërë formacioni i Gaspar Çuçis. E dyta,
Kam një fakt shumë real, po? Na, unë pra festival, nga mënyra në veshje, sepse në festival kishte disa formacione orkestrale. Përveç formacionit orkestral të radio-televizionit, ishte formacionit orkestral që drejtoj nga Aleksandr Lalo. Formacionit që drejtoj nga Alfons Balici, i nga Elbasani, dhe një formacion në mështë... I kitarave. Dhe i Alci Karecos, Ferdinand Dedës. Pra, për herë të parë u lejuan që kitarat të rinin në këmbë. Pra, Alfons Balici ishe me 4 kitarën në mështë këmbë? Jo, me 2 kitarat ka qenë, me bateri dhe me një organo që organ. Pa të ardhur në të fillim, një velt maestro që uve ishte me... Pra, ishin nga organet e para që hynë në Shqipëri. Po të nisim nga jo, çfarë kishte ndodhur deri në festivalin e 10. Në festivalin e 11 binte në sy një lloj tolerance, një lloj tolerimi. Shumë instrumentistë, shumë këngëtarë kanë marrë veshje rekuizit nga baleti Halili dhe Hajria, dikush një zinxhir, dikush një gjë që t'i vinin me golfa të bardhë. Unë për fat kam dhe revistën e Radio Parhapja dhe aty mund të shikoni e konkretisht se si janë të veshur këngëtarët. Pra, pati një lloj liberalizimi. Dhe unë, të them të drejtën, në atë rrethin shoqëror, rrethin shoqëror, marrë dje me thash, unë për herë të parë marrë pjesë në festival, po më duket sikur diçka është, diçka ka evoluar më shumë se sa duhej. Edhe një fakt, për atë festival nuk është, nuk janë bërë tërgim i gjeneral që quheshi, i provave të përgjithshme. Prova gjenerale? Prova gjenerale. Dy ditë para? Ashtë. Dhe unë për këtë që kam shprehur, për këtë që kam shprehur, shiko gjëja që era më tepër në sy dhe ishte maksi fundi. Fustanet e gjata. Po pra ja, të gjitha kanë dalë. Edhe Lindita Thodhori. Lindita Thodhori. Edhe Edi Luarasi si speaker ka dalë me ja maksi fundi edhe Vaçë Zela. Nëse Vaçja qëndroi në atë të vetën që ka. Nuk është maksi. Jo, jo. Nuk është maksi. Po për shembull, Edi Luarasi ishte me fustan të gjatë. Lindita Thodhori me fustan të gjatë, se nuk i mbajmë mend tash edhe të gjitha. Shiko për shembull Bashkim Alibali apo ky Indieri Dorianini me po? Golf dhe me këmish të nxjerrë jashtë. Pra, në anë formacion, në anë vizuale, diçka ishte më e përparuar. Dhe unë këtë e kam shprehur në mes të kolegëve të mi. Po, pa ndonjë tendencë thirr. Dhe ky konkluzion im ka shkuar deri tek Nefo Miftiu. Gruaja Manush Miftiu. Gruaja Manush ish sekretare e partisë për radion. Dhe më thon mua në vert të kërkon shoqja Nefo. Po. Morë shën gjergji më thot mua. Çfarë sikleti ke shprehur? Sa vjeç ishit ti? Ua, unë imagjino tash, unë kam qenë 23-24 vjeç. Me një pjesë për herë të parë në festival. Për herë të parë? Për herë të parë. Mbasi kisha krijuar, po, të vazhdoj pak të në formë të jutë. Edhe me thotë, më ishë njëri, çfarë shqetësimi ke, thotë, si kur ke thënë. Që gjatë Nefo, thotë, nuk kam në shqetësim. Po thjesht kam thënë që nuk e di, thotë, si më duket kjo veshja, sepse jemi mësuar, thotë, si në këto festivali që kemi parë, nuk ka qenë kjo lloj veshje. Jo, nuk ka si problem, thotë, rinia, thotë. Edhe një fakt tjetër, zakonisht kompozitorëve ju dërgohej një shkresë kur thuhej. I dashur kompozitor, ju ftojmë të merrni pjesë në festivalin e këni. Për herë të parë, në atë shkresë nuk thuhej që i dashur kompozitor, ju do të shkruani këngë për partinë e për këtë, për hovin e klasës punëtore. Jo. Këngë për rinin, këngë për dashurinë. Pra, domethënë kishte një lloj orientimi. Kishte një lloj orientimi për ta toleruar këtë lloj festivali. Po pastaj çfarë ndodhi? Pastaj diabetikët, diabolitikët, si mund t'i quaj. Diabetikët e kështë prejnë verozën t'i? Po, tash i do të thonja që ashtu, po me jetë unë kam një bindje. Që? Në faktet që në mbasi festivali u lapdrua, po? U dhanë qmimet, u shkrujtën artikuj, unë kam bindjen, dhe për te shpresoj të mosimi gabuar, që të gjithë të zalumahi, po? Të gjithë të gjë për mua e ka krijuar Ramizalia. Që Ramizalia? Sepse, a i mbulon dhe direkt sektorin e kulturës në aparatin e Komitetit Qendror. E dyta, në mbledhin e muajt mars, që është bërë në lidhjen e shkrimtarve, mbledhjen e ka drejtuar a i personalisht. Do dhe nga dhjetori në mars? Në mars. Është mbajtur referati, dhe në referat të paktën për të tjerët nuk di, po me dokumenta, me fakte, për këngën time, është thënë një kostum i bardhë, i qepur me pejnë të zi, duke tendenca të ideologjisë mikroborgjeze
etjera, etjera. Kostumi bardh? I qepur me penjë të zi. Do të thënë, kjo është partitura e këngës? Kjo është partitura. Kur, de facto, kënga ime, ka qenë këngë për mbrëmjen e fundit studentëve, kur studentët do të mbajonin dhe do shpërndasin në të gjithë rrugët e Atdheut, të të shërbenin aty ku kishte nevojë Atdheu. Ndërkohë regjia në këtë kohë mund të vendosi... Dhe, motivi, leitmotivi i këngës time, po? Është, unë kam cituar një moment nga një këngë korçare, ku thuhet, miru pafshi mos shokte mi, si u harrohi unë jo, miru pafshi mos shokte mi, si u harrohi unë jo. Unë, leitmotivi është, ka qenë një këngë, arab këmoj, si zes këmoj, sa fort të dashuroj. I gjithë leitmotivi këngës time është marrë nga kjo. Të kuptohemi, e ngritur në art, e ngritur në një tërë. Kjo nuk qëhet kopjim, a? Në një tërë, jo. Unë kam marrë erën, dhe kjo erë më ka shoqëruar në të gjithë krimtarinë time, të cilat do t'i rikujtojmë edhe më vonë. Pra, unë gjithmonë jam munduar dhe unë nuk e kam arritur të kuptoj pse unë u dënova. Cili ishte dënimi për ju? Dënimi im është nga pedagog në Institutin e Lartë të Arteve, 5 ditë para dasmës, me 5 shtator 1973, unë me 9 shtator do të martohesha, më jepët largimi, pushimi nga puna, dhe më thohet që je emruar në Shëngjergjë, duke unë nisur nga mbijemi, që unë de facto kam prejardhin nga Shëngjergjë, por që ka hikur dhe stërstër gjyshim, nuk ka jetuar në Shëngjergjë. Dhe faktikisht, imaginoni të si në ato siklete, në ato jetë, në ato mundësira, unë... Të kërkoj ndjes për ndërprerje publicitare, do këthemi sërish për të vazhduar. Publicitet. Faleminderit, këthemi në studio. E kishe këshu këtë të publicitet. Unë të kërkoj ndjes, po janë ato publiciteti është përcaktuar dhe janë para. Unë e kuptoj që janë para. Por, nështë të ka rezikë që në basë disa kohë është edhe ku të ketë në ceremoni mërtore dhe thutët publicitet. Unë e kuptoj shumë mirë që sot ekonomia të regu të shë ekonomi të regu. Po ka dhe një basë logike. E kishin në Tereziu atërë, se të vëshëja vetë ma jo ishte dhe nuk thutët publicitet. Unë gjithmonë, shiko, në kohën të në thujë reklamë është, si e thonin, e shpirti, diçka e tilë. Jo, që është shpirti i themi ne. Me gjithë edhe reklama ka atë të vetën, nuk jam kundra, por jo, vënd e pa vënd, se nuk guxon të ndjekësh një programacion, të ndjekësh një emision, e si do mos kur shof një emision, një e për dyshekun, dërmeo, kam thënë aman, më kur do maroj të shqitë. Stop, kjo është reklam, stop. Kur do maroj të shqitë. Stop, se bërë reklam, të lutem. Ok. Ju dënuan për të shkuar në Shëngjergjë. Unë dënuan për shkuar Shëngjergjë. Sepse unë kam fatin që në gjithë pelgëmin e Shqipërisë mesme, Shëngjergjë është maja më e lartë e kësaj. Dhe unë kam qenë pak, në qofë se mund të them kokëfort, nuk jo binda urdhave të partisë, dhe për 4 muaj unë nuk shkova. Jo, Tiranësit jeni të urdhë, si... Dhe më falë, unë jam malësor Tiranë, jam Shëngjergjë, nuk jam fusharak, jam nga Shëngjergjë. Dhe kam pak një kokë gjithmonë ku kam të drejtë. Dhe nuk kam shkuar për 4 muaj, nuk kam shkuar në Shëngjergjë. Për këto 4 muaj kam shkuar dhe jam ankuar në të gjithë dikasteret, duke thënë që unë në Shëngjergjë nuk shkoj. Unë kam 5 ditë që jam martuar dhe nuk mund të lë gruan dhe të shkoj në Shëngjergjë dhe të vinë herën 6 muaj në Tiranë. Po ç'ishte kjo trimëri? Trimëri, sepse nuk e ndjenja veten fajtor. Nuk kisha bër asnjë lloj. Dhe çfarë vendimi u mor? Vendimi u mor që mbas shumë kohësh të shkoja në mënyrë në Krapës. Unë kërkova një vend të shkoja e të vinja. Si parantezë duhet të themi gjë. Në vitin 70, po? Për para se unë të filloja punë si pedagog në Institutin e Lartë Arteve, kam dalë vullnetar të shkoja në Skrapar të shërbeja Atdheut një vit. Dhe sot e them, nëse në Vrush Greva është gjallë, ishtë sekretari dytë i partisë, i kam dhënë fjallën do të vi, sepse pata fatin, ndimova atjerë, nuk e dini një 20 vjetor të shqirimit Skraparit, nuk jam bindur për kohën, dhe i kam dhënë unë me knajsi do vi të shërbej. Kam ardhur në Tiranë sepse kam punuar një 7-8 muaj në Pallatin e Madh Kulturë në sektorin e propagandës bujqësore. Jo, flas shkuat në Krab. Pritja, ta them vazhdimin. Dhe në atë kohë, rrethit e anës kishte marrë në patronazh rrethin e Tropojës. Dhe personalisht, Manush Miftiu, ka marrë vesh që një kuadër nga Tirana ka kërkuar të shkojë vullnetar në Skrapar. I propozoni të shkojë në Tropojë.
Gati, kam thënë. Vetëm për një vit. Kam shkuar tek Mantha Bala i zëvendës ministri i arsimit dhe kulturës e ishim bashkë. Dhe kam thënë, shoku Mantha, unë jam gati të shkoj për një vit aty ku të keni nevojë ju. Këtë nevojë partia po ju? Kur të keni nevojë, sepse unë kisha shprehur vetë dëshirë. Bile, këte kësha shprehur... Shkuat në tropoj? Më falë, këte kësha shprehur dhe në bas të orientimeve të Timeti, që nuk jeton më sot. Biri dashur, ti nuk mund të qëndrosh gjithë jetën në Institutin e Artë dhe Pedagog, pa kaluar njëherë të njohësh jetën, ashtu ishin parrullat, dhe direktiva. Si përfunimi, thash, një vit, do të ma japësh me shkrim, thash. Nëse nuk ma jep me shkrim, që unë do shkoj me një kaqi, deri me një i kaqi, të kthehem në Tiranë, unë nuk shkoj as atje. Okej, më thëmë. E mora letrën. Për në tropoj? Për në tropoj. Kam ardhur në Pallatin e Madh Kulturës, sepse procesi mbështetës në Institutin e Lartë të Arteve kishte filluar se ne mbaruam zborin. Po, a shkova në tropoj? Nuk shkova në tropoj. Pse? Sepse me 25 gusht më merri ndjeri Sofokli Budha, dekani i degës së kulturës pranë Institutit të Lartë të Arteve, e në vërshën gjergji i emruar pedagog në Institutin e Lartë të Arteve, do t'japësh instrument, fizamalik dhe sërfesh. Po mirë, në krab, profesor, ju s'punuat fare? Në krab atëre, kjo ishte thash në fashë në shavje. Kërdi punët e krabës në krab më quen të punoja në minjerë, punëtor. Punëtor minjerë? Po. Nga kompozit pedagog, po, po, kompozitor? Po. Punuat minjerë? Por, fati imi mirë, unë kam jetuar disa vite në minjerë në krabës. I mati ndjeri ka qenë teknik minjerës. Dhe unë një fesha në atë rreth. Dhe njëzit e partijës atje bën shmos dhe bën kërkesën që në verin e duon të mbajmë mësus të muzikës dhe për gjithë aktivitetet artistike që kanë nevojë krab. Qendra e minjerës i Qymyr Gurit dhe krab. Dhe fakti kishë unë shërbeva atje për 7 vjetë si 7 mësus. Vjet. Po? Ama dhe një gjë, se shumë njerëz thonë i përsekutuar, i dënuar. Ishi i përsekutuar? Jo. Po ti isha i përsekutuar, po ti isha i vlerësuar ishe? Po ti isha i përsekutuar, do t'isha futur në burg. Po ti isha përsekutuar... A u futë në njëri në burg? Më falë, po edhe të ta them dhe histori. Po ti isha i përsekutuar, nuk do isha antar i lidhjes. Po ti isha i përsekutuar, do më hiqe i këntaria. Po ti isha i përsekutuar, nuk do mbjepi çmimi parë. Po ti isha i përsekutuar, nuk do mbjepi çmimi tretë. Po ti isha i përsekutuar, nuk do shkoja jashtë shtetit. Pra, unë jam dëbuar nga Tirana. Po, nuk është përkëdheli kjo, a? Jo, përkëdheli nuk është. Pra. Unë nuk e quaj fat. E bile kam thënë, Zotë mos kisha marë pjesë në festivalin e 11, sepse më shkatroj jetën për 7 vjetë. Më la, larkë familjes... Gjatë tërë 7 vjetëve, kishit të drejtë menit pjesën për festivalin? Po, po. Keni marë pjesë? Kam marë pjesë, unë mas të 11... Vinë nga fshati vidit, vinit... Vinë Tiranë për natë. Për si natë. Për natë? Dhe... Ktheshe për natitës? Ktheshe, pa, ja ku ishte krapa, 37 km. Gjeja makina që myri... Po pra, se kishe makina, po themo. Dhe, kam jetuar në kushte në një dhomë 2 me 3. Atje? Jo, jo, këtu në Tiranë, sepse më shbërë dhe dytyrimi, të marrësh familjen që kësh në krabë. Jo, i thash, në krabë mjaft ka jetuar i matë, dhe unë bashkë. Po, mi, si a bëhe, vijen nga fshati dhe bëhe artën e matë këtu? Vijen në Tiranë, vijen në Tiranë. Dhe... Po, nuk bëshe këshu me baltë me... Me të gjitha bëshe, dhe kam kryuar... Se, do të futëshe në skena, në sala... Të gjithë kryntarin time, duke filluar, na vajzët e fshati tim që ka marrë shimim në parë. Deri tek festivali 19, me këngën kurorën e Ullirit, që ka marrë çmim të tretë, i kam kompozuar këngë kryq me një fizharmonik. Aty në krab? Në shtëpinë time këtu. Këtu, këtu. Ku flinin dy fëmijë, i me shoqe, aty gatunim, aty hanim, aty flinin vetë katër dhe unë këngë kryq ulesha dhe kompozoja. Tani të bëj një pyetje të tillë. Nga festivali 11, kush është dënuar? Se ju thatë mua më dëbuan, por nuk quhem i dënuar. Më fal. Kush është dënuar? Ne, shikoj, ne jemi. Kush quhet i dënuar? Ja, po ta them unë. Unë e kam thënë dhe një shkrim, i dënuar me klauzolën, me epitetin në popull për festivalin e 11, është dënuar Sherif Merdani. Po pra, është dënuar për festivalin e 11? A i ka bërë 16 vjetë burkë. Shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Unë u ngrita në këmë shpar, po të duash ngrijem prapë, sepse ju muar jeta, ju shkatrua jeta, ju shkatrua rinia. Si e pritet ashtu? Arrestimin po, dhe dënimin e ti? Si mund të aprisnim? Si mund të apristim? E thashtë që në fillim, kam qenë, janë dhe do të kategorisë. Nga ku shikishe Sherif Merdani këta? Shiko të shikë. Partia në të kohë kishte planifikime për arrestime, për burgosje, për të gjitha. Unë në një takim, për 50 vjetorin e festivalit të 11, profesor Mjallaq Luarasit ja kam thënë në sy. Profesor,
Festivali 11 për ju ishte Gratsk. Edhe për Sherif Merdanin ishte Gratsk. Çdo më thënë Gratsk? Gratsk, sepse, unë e kam thënë, i madhi mi Allah këtë rasti, vuri njollat e murme. U, ju dha çmimi parë dhe u dënua. Dhe unë e kam thënë sy, profesor, juve ju dhanë edhe festivalin e 11 për ta mbushur kupën. Pasaj, Sherif Merdani ishte një familje e prekur, politikisht. Kupton, ka punuar në Librash, atje u munduan shokt, miqt, të këqij, i ngritën kurthin. I bën kurth. I bën kurth sepse ke folur, nuk mungon kjo, të paktën në konsciencën time dhe në dijen time. Kupton? Dhe Sherif Merdani ju mblodhën. Kishit miqësi me Sherif Merdani? Shumë miqësi. Bile po të them një fakt. Ai shkodën në burg. Fal, bile po të them një fakt. Kur ka dalë Sherif Merdani nga burgu në vitin tashit më fal Sherif 89 pa hyrë demokracia, unë për fat, domethënë, ja për fat se ka qelluar, unë kam timë shoqë korçare. Dhe i kam shkuar në hotel Borova, kur Sherifit nuk i ka shkelur këm njeriu nga miqt korçar, unë kam shkuar dhe i kam kërkuar, sa sportelis jam ka thënë, jenë vetëm, tha mua, zojë ndërruar, a i ka qenë në burg, është miku im, unë atë e kam mik dhe do shkoj të atakoj. Ndoshta Sherif mund të të kujtohet. I kam myrë dhe kur i kam rënë derës, më shpërgjigju me frikë Sherif. Kush është? Kush është? Dhe si tash i kam hapur derën dhe këtu kishe një plitë, ki thonë korçarët, me rezistencë dhe pozinë dhe fasule me mish. Sherif mos mblet gënjej. Dhe më ka thënë, faleminderit shumë ndër. Je i pari dhe i vetmi që më ke ardhur. Po në burg, po në burg i shkoj atë një? Jo. Nuk kisha kuraj unë të shkoja në burg. Nuk kishit kuraj. Pse? Sepse unë për të thënë vetëm një fakt. Unë kam pasur edhe një profesor, sepse unë mbas jam hequr nga instituti, kam pasur një profesor që jam rritur në familjen e Agron Gashit. Një i profesorit të famshëm Mamet Gashi. Dhe më thonë të ishkëti, Enver, mos hajtë të në takosh, sepse edhe atë e dënuan dhe qohën të punon dhe në fabrikën e tullave në kombinat. Po një dhe një fakt tjetër, kujtim s'pa i vogli në maf, e dënuan dhe atë në atë period, dhe qohën të punon dhe punëtor në bonifikimin e firit. E kam takuar në ato vite që kam qeni dënuar dhe unë tek ma pa e madhe, tek brodoj, që i thoshim, me një këmish, me jeshile me të rekomqa, dhe e ka e kam parë dhe kam shkuar, jam afruar. Po për parantes, kur jam bajtur në institut në arte dhe shëm bajtur një plejar pedagogush, dhe profesor kujtimi nuk ka qenë dakord për disa që janë bajtur. Dhe ka, është ngritur ka thënë që jo, unë kam pasur kur arën dhe kam profesor, të lutëm, specifiko për cilën degë e kini. Të më falësh djalosh, më tha, që nuk më njitë. Ashtu. Dhe kur e kam takuar mas shumë vitesh, më ka thënë, Enver, largohu. Profesor, ti e di shumë mirë që edhe unë jam në të njëjtat kushte. Edhe më ka kërkuar falje të më falësh për atë që të kam thënë. Jo, profesor. Pra, unë në konsciencën time për këta njerëz nuk i kam dënuar. Dhe nuk kam pasur frikë të takohem me tyre, sepse kanë qenë njerëz që të cilët në bindjet e tyre artistike, profesionale kanë qenë të vetëndërgjegjshëm pra çfarë duhet të bëhej në art, jo çfarë të detyronin të bëje në art. Pavarësisht se me kalimin e kohës ishim të detyruar. Prandaj ka shumë njerëz që për të tregojnë trima sot. Trimat ishin gjetur në vendin e përburgje. Trimat hëngrën plumbin. Kishe pra, trima nga arti në atë kohë? Po shiko tash trima. Unë mbaj mend, di, në mund të jemi gabuar, që nga vitet 53 ka qenë Trebeshina i ka shkruar një letër Enver Hoxhës për qeverisjen, për mënyrën të gjitha dhe ka qenë Trebeshina provoi burgun. Mi Allah këllu arasi. To di Lubonja. Ishin trimo? Fadil Paçërami. Ishin trimo? Shiko, në këtë periudhë që flasun, këta ishin elita e artit që drejtonin artin dhe kulturën në Tiranë. Fadil Paçërami ishte sekretari i Komitetit të Partisë. To di Lubonja ishte drejtori radio televizionit. Mi Allah këllu arasi ishte regjizor me famë, një nga kokat e mëdhaja të artit skenik. Kupton? Kështu që këta e bënin artin. Ta jepnin drejtimin artit. Por, si që thashtë në fillim, si duket partia në pushtet, ju tha, jepni, dhe ku të shkoni. Kër e panë që po kalohë esenci masës, ishte vërnë në klab që... Ishte kurth. Kurth, ishte vërnë në kurth që do të dënojsh... Vetëm Ramizalia për këtë? Ja, këta nuk më ta them dot. Se... Po do të them që në prizmin, sepse unë di një fakt. Njohë vetmore të më falin, njëllën me të muri është dhëmë flamuri. E ka parë Ramizalia. Më duket dhe edhe
Shehu. Mehmet Shehu. Mehmet Shehu. Dhe, si arro, emrin e Mehmetit arro? Për moment, dhe Ramizalia, më falë. Dhe jeshtë raportuar të nesme, ka qenë ditë e djelë, jeshtë raportuar të nesme se Enver Hoxhës, që është një qfaqe me vlera anti-parti. Dhe ditë në hënë është rridhën dhe një qfaqe direkt për Enver Hoxhën. Kush ja tha Enver Hoxhës ka? Kush e mbulon dhe artin dhe kulturën? Ramizalia. Ju keni vuajtur nga sigurimi i shtetit, ju personalisht? Shiko, unë nga sigurimi i shtetit kam pasur vetëm një problem. Po? Në vitin 74, kur isha i dënuar në krap, i dëbuar, të janë dënim, nuk e them, i dëbuar. Jo i përkdhelur, ja, po? Jo i përkdhelur. Unë atje në krap ka qenë një familje me mbiemin Hasimja, me origjin Kosovarë. Këta ishin dajat e dy artistëve më të mëdhej që kishte Kosova, Hadi dhe Jaja Shehu, dy aktorët më të mirë. Ata kanë ardhur në Tiranë nga viti 74, mos gabohem, me dramën Epoka para gjyqit dhe Fysheku në Paj. Dhe unë duke qenë mik i kësaj familje, së bashku me ata, kur mbaroi shfaqja, i kanë pritur jashtë në dalje të Teatrit Popullor dhe janë takuar me ta. Me siguri, sigurimi i shtetit ka bërë punën e vet sepse ishin për herë të parë vinin nga Kosova, erdhi ansambli Shota në Mosgaboa me Pagarushën, pasaj erdhi dhe teatri. Në gjithë rrethin që u takua ishin vetëm familja Asimja. I vetëmi që nuk ishte pjesë e familjes Asimja isha unë. Dhe mua gati për 2-3 javë, a ndoshta edhe për një muaj, shikoja një qime kuq, që më gjymonte mrapa. Unë një herë, dy herë, dhe kjo ndodhte për ditë shtunë dhe diele kur unë isha pushim, sepse ditë tjera unë isha në krab. Kupton? Dhe unë me bicikletë, shikoj më me bicikletë, një qime kuq që më gjymon dhe deri në Laprak i shkoja unë shtëpi. Për fatin tim unë kisha disa shokë miq. Friksova? Ë? U friksova? Po, u friksova, trimri nuk bë, i dënuar po, i larguar po. Ë, isha, kisha friksë, kisha frikë, kisha dëgjuar shumë se ç'bënin gjymon e sigurisë. Dhe në një ditë të bukur, unë marr dy shokë të mi që punonin në gard, s'ka nevojë për emrat, dhe themi, lutem më ka gjetë Belaja. Dhe shkoj drejt në klubin e ministrisë brendshme. Hy brenda dhe ai po më ndiqte. Në moment që ai ka hyrë mrena, më thoni që kam qenë trim. Edhe trim kam qenë. Frikacak nuk kam qenë. Edhe i them, hajde, hajde këtu i thash. Sigurimësit? Hadi, hajde, hajde këtu i thash. Ama kisha dhe krau në dy njerëzve këtu. Ai bëj, hajde këtu i thash. Çfarë ke thash, ke një muaj sa që më ndjek mbrapa? Pse më ndjek mbrapa? Çfarë kam bër? Pse nuk vjen të më thuash? Unë e di pse më ndjek mbrapa. Pse jam takuar me Hadi dhe Aja Shehun, me dy aktorë që luajnë në teatr? Unë jam rritur me atë familje dhe e di shumë mirë jetën e tyre njerëz. Ai thanë ky zoti, çfarë ke? Nëse e ke orientin të largët, të lutem thamë, mos e shqetëso më tha këtë njerëz, se në punë fundit unë timat e kam pasur komunist që në vitin 44. Pastaj nuk më ngacmuan më. A kam pasur tentativa të tilla gjatë asaj kohe? Jo, po të them, kur jam propozuar mbasi jam kthyer nga Akrapa, mbasi kam fituar këtë çmime, jam propozuar të shkoj me Migjenin jashtë shtetit. Dhe kam bërë një turne në Algjeri, Tunezi, në Mosgabohem, në 81. Dihet që urdhën, apo dashamirësin për të më quar, e ka pasur Rita Marko. Sa ishte president dhe unë isha direkt punoj si... Po pëse i kështë dashamirësin e... Po jo, a ishte direkt president i bashkimit profesionale. Unë ku erdhe nga Kraba kam qenë shefi muzikës në Palatin Kulturës, ishte i bashkimeve profesionale. Dhe unë për krimtarin time, të atyre viteve dinjitoze, nuk e kam përmendje masi ta them, dhe edhe ati që duket i shkojnë në mend. I dërgojnë karakteristikën. Dhe karakteristika i talentuar e tjera, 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 në një nga pika thuhet, nuk bën përpjekje sa duhet për ngritjen ideologjike. Çfarë do të thënë kjo? Do të thonë që unë nuk isha aktiv në jetën e partisë. Unë isha komunist. Komunist ishe? Jo. Ishe komunist? Jo, jo. Më kanë lutur të bëhem komunist. E s'u bëra. Dhe nuk jam bërë sepse ja dinja hakun vetës. Edhe po të them, po të isha bërë komunist 18 vjeç, kur më kanë 21 vjeç, kur më kanë thënë që do të mbajmë pedagog në Institutin e Lartartëve, unë me atë që më ndodhi në 73, unë do kisha hyrë në burg. Fati im që nuk isha komunist. Dhe po të ishe komunist do të kisha. Do kisha hyrë në burg. Pse? Po një antar partije të bëj vepra këngë dekadente me pa do ishte rënd. E dyta, se po kaloj ndoshta nga një temë tjetër. Jam thirrur pasi kam qenë pedagog në Institutin e Lartartëve, pa më ndodhur kjo, nga Agim Kasmi, e mbaj me si tashti, ishë sekretari i dytë i Komitetit Qendror Trinis, dhe më ka thënë, Enver, ti do të mbrohesh në
Këshillin që ndodhet bashkimi shtetëror si instruktor arti, jo e kam thënë, faleminderit. Nuk e pranoj. Rruga ime është arti. Unë po dhe këtu do jesh. Jo, unë jam kushtuar krimtaris, anës pedagogjike dhe do të punoj këtu. Tash si më vonë kam bërë një lloj mbledhje me. Më thanë për komunist, nuk u bëra. Më thanë të punoj në aparatin e komitetit qendror të rinis, nuk punova. Them ndoshta mos gjetëm dhe këta rasim në festivalin e 11 dhe thanë, kurth. T'ja gjejmë dhe këtë anë. Tani kam një pyetje. Pra ku e kishim se ja dy deri ta vazhdoj këtë ide. Te ky është sigurimi të shtetit. Sigurimi i shtetit. Dhe më quhen karakteristika dhe në fund fare, thoj, i dënuar i festivalit 11. Tashi i thot gjithmonë sipas të thënave se un kam një parim. Nëse se kam parë me sy dhe nëse nuk i kam dëgjuar me veshtemi, un nuk flas për dynjën. Dhe më thën që i ka thën Rita Marko. Mos more. E di keni ju që çega i dënuar i festivalit 11 dhe nuk e di kam un. Pse nuk keni shkruar që kam marrë çmimin e parë në festivalin e 13? Pse nuk keni shkruar që kam marrë çmimin e tretë në festivalin e 19? Pse s'keni thënë që ka bërë këtë këngë të bukur, këtë këngë të bukur, këtë këngë të bukur? Pra, jo se nuk e kam ndier. E kam ndier, por nuk jam denigruar. Tentativat ndoshta kanë qenë, por nuk kanë gjetur tek un pika që un, sepse po them një fakt. Kur kam marrë çmimin e parë më ka dhënë Ramiz Alia. Në festivalin e 13. Në festivalin e 13. Me këngën Vajzat e fshatit tim, që kanë mbetur anës së pasanës. Anës së pasanës, kënduar nga Lida Jusk. Të them një fakt. Kanë qenë konkurrent kënga Pjetër Gacit dhe kënga e Avni Mulës. Njëra kënga zjarr, tjetra këngë për Qemal Safën. Siç dihej tash. Unë 24 vjeç. Nuk mund të merr një çmim të parë. Dhe e them pa modesti, jam i vetmi i pari nga Brezin që marr çmimin të parë në moshën 24 vjeç. Dhe i është thënë, ish drejtori Thanas Nano, ka hyrë në grupin e juris, dhe në mirë thashtë juri, dhe ka thënë, ore, do ndani shmimin ju mua, po jo, se eri darka do javë shmimin ju. Po jo, ja, unë, djetë, ata ishin pedagogët tanë, dhe ishin kokat e muzikës shqiptare. Me gjithë a i merë në telefon, Ramiz Alin, dhe i ka thënë, këto janë fakte reale. E merë në telefon, shoku Ramizot më ka gjetur belaja. Juria tha, nuk pa më ndanë shmimin. Po pse tha, po ja tha, o, tish daia, o, Pjetër Gaci, me këter. E di shkendisht thënë, ore, që se jemi një qmimin e parë ati djalit të riu, me ate, për vajzat e fshatit. Po i ka thënë, shoku thanas, po, aj, e shoku Ramis, po aje si dënuar në festivalin e 11. Po mirë tha, pas ka zënë mënë, thë, se në festivalin e 11 tha i ra murit drejtë, tha, festivalin e 13 ka ra anës e pasanës, tha, nuk i ka ra në murit me kokë. Që i bindë Ramizi? Ashtu. Që i qef Ramizi këto anës e pasanës? Pra, çmimin të pas ka dhënë Ramiz Alia. Shiko, një gjë keni parasysh. Çmimet në atë kohë i jepte partia. Dhe çmimi i parë ishte direktiv. Përse Agim Krajka ka marr 18 çmime të dyta? Sepse nuk donte që partia të jepte prioritet kësaj lloj krimtarie, po edhe për të ndaluar së ndalonte. Çmimi i parë ishte busull, ishte objeksion për të ndjekur rrugën e. Pra, kjo është historia e festivalit të 11, se unë nuk kam dashur të flasë e kam folur shumë për një festival. A kishin frikë dhe a përdi që ishin kompozitorët dhe këngëtarët, instrumentistët nga sigurimi shtetit? Në djenin time, jo. Unë, Por përmbys një historin e sigurimi? Më falë, ta thashe që në fillim. Për djenin time, jo. Ju kur rronit ju? Më falë, të lutëm. Leqë unë në këtë periudhë, kaq të egër, në 73-shi, deri në 79-ën, unë kam qenë në malet e krabës. Dhe nuk isha ko, unë ikja hypë një autobusit në orën 5:00 dhe vija në orën 6:00 në shpi. Nuk isha ko, unë të menja kontakte. Bile për thëmë dhe një fakt, që do të thushi, sa që mua nuk më ka njohur në provat e festivalit të 13, unë ka marrë nga kraba me qizmet me baltë, i lava qizmet që është drejta. Mos më thuaj që lave të Shatrivani në qendër. Pa diku, ja Shatrivani s'kishte atëherë, po. Diku ku ke zhbërit ato buzhi ke ushtari, ke buzhi që mal stafësh krijuan ca pellgje, dhe aty i kam lar, i kam pasur dhe kam hyrë drejtën në prova. Talia me qizme? Me qizme. I kësaj dhan qizmet, pantallonat sipër qizmeve. Po prap u dukshin që ishin qizme. Të hyje me qizme në institucionin më prestigjios të artit të muzikor. Talia ka qenë një zonjë grua, ishte dhe përgjese sallës edhe që shiste biletat. Ka qenë drejtor i ndjeri
Riza Hajro, një njeri sqim, I pasër I rregullt e mbante institucionin. Dhe kur më ka parë me cizmi, ka thënë Talja, shkumë nxirre për jashtë, çfarë që ka me cizmi atje. E thotë Talja, shokoriza, thotë, po është kompozitori, tha, është në vërshin djegji, ka këmë. Për që më ato cizme? Pa, I është në krabë, edhe nuk ka si vjenë. Edhe për kështë djegjë, për të themi gjë tjetër. Kur ka marë shmimin e parë, ka ardhur të më japi dorën, I kam thënë, me humor, të lutëm I thash, mos më jep dorën, thash, unë jam akoma me cizme, thash, mos më ashtu. Pra, ndërsa, kënaqësia do thoshe çmimit të parë, që thua ti, unë më mend të ndriturin Pjetër Gaci, më ka ngritur në krah, që ai ishte pretendent për çmim. Më ka ngritur në krah dhe I kam thënë një fjalë, profesor, ky nuk është çmimi I Vërshëndjeqit. Ky është çmimi I brezit tim. Dhe ç'është e vërteta, mbas me kanë marrë dhe shumë kompozitor, me fjalë të brezit tim, filluan të merrnin çmime. Çfarë do të thonë për çmimin e parë? Oh, për çmimin e parë, Kjo është e bukur e çmimit parë. Çmimi I parë ishte 7000 lekë. 7000 lekë të vjetra. 7000 lekë të vjetra. Sa I rrog, por që nuk I jepej në vlerë monetare. Do t'i jepej në natyrë. Natyrë, ku I themi. Dhe më zhdon një shtëpi e partisë e punuar në Kasht dhe një radio Iliria. 4000 lekë ishin ato? 4000 ishte ajo dhe 3000 bënte kjo shtëpi e partisë. Dhe unë me atë drejtën time të tur. Ato dy? Një minutë. Edhe I shkoj I them Liri Çeli, të ndjerës Liri Çeli, si sekretar e partije. I them, shoqja Liri, bicikletat kineze kënë hyrë atyre bërnin 8200 lekë. I them, shoqja Liri, 7000 lekë është shmimi. Shti edhe nja 1200 lekë, ku thashe, mjep një bicikletë, thashe kineze. Në vërtha, ma them, mua, mos ka thuj njeri u tjetër më, të mos pranosh të shpje në partijë së në punim kashte. Ju bashkëpunuat dhe qëmin me pare morët me Alida Hyskun. Në atë ko, Alida Isku ishe në moshë shumë të vogël. Sa vjeqë ishte? Ashtë të në drejtën. 16 vjeqë duhet ke qenë. Ja, duhet ke qenë më e madhe. Më e madhe. Te kjo kërë. Se pjesmarën e ka të hershme. Shiko, unë, shiko, me që kaluat ke Alida Isku, unë do të themi fakt që, unë Alida Iskun, për herë të parë, e ka marrë në festivalin e parë të studentit. Kjo është një flet palosje. Ba pak me shumë të lutë. Ja, të argulloj që duket mirë. Është një flet palosje, e revistës Radio Përhapja, ku thuhet festivali... Alida është e para lartë? Jo, ajo është Justina Aliej. A Justina? Unë në atë festival kam marrë pjesë, në festival në parë në Mosgabon, kam marrë pjesë me Alida Iskun me një këngë, mbaje mend atë natë. Kam marrë çmim të tretë. Mbaje mend atë natë? Shumë intriguese kjo. Në festivalin e dytë... Sot e merrte çmimin e parë kjo këngë kështu, me një herë vetëm nga titulli. Në festivalin e dytë kam marrë çmim të tretë prapë me këngëtarin Justina Aliej, me këngën Rruga Lek Dukagjini. Po ta keni parasysh është rruga Lek Dukagjini ku që lidh radio televizionin ke piramida. Aja rruga Lek Dukagjini dhe ideja duhet të shoh një gjë. Këngëtaria ime e parë gjithmonë ka qenë lidhur me poetin Spiro Gjikondi. Dhe edhe duhet të them me faktin që thoni ju në festivalin e 11. Spiro Gjikondi pati një kontradikt me drejtuesit e asaj kohe dhe për fat u largua nga teksti që do ishte psuar dhe ai, se dhe E për ti që kishit dhe ju. Po. Që kishit ju tekstin. E mora unë për sipër edhe tekstin. Tani më thoj pra Alida Iskun, çfarë fitoi Alida Isku nga kjo që mori çmim të parë? A të them drejtë nuk e di. Nuk e di. Ja, si ishte Alida Isku për ju? Sepse ajo që hapi diskutimin e madh për artin në vitet e komunizmit dhe këngës, ka qenë Alida Isku. Ajo ka deklaruar, ajo ka treguar që asaj ka bërë një kurth për ditarin e saj tashmë njihet nga publiku. Dhe kolegët e saj e futën në kurrë dhe ajo vuajti u bëri hetuesi, përfundoi në qeli dhe janë bërë shumë aludime për atë dramë që i ka ndodhur Alida Isku. Ju si kompozitor i saj, si e kujtoni Alida Isku? Shiko. Se menduat? Ju a tha, jo, nuk mendova. Ju a tha se pak më përpara. Gjëra për të gjithë këto çka kam lexuar në shtyp gjatë gjithë saj kohe. Kam gjuar dhe kolegë në emisione televizive e tjera. Asë nuk I kundështoj, asë nuk I miratoj. Për një të fakt. Pari më se bëja anë se pasarë si kënga. Më falë, falë. Bje drejt. Më falë, jo thash dhe shparë. Gjera të sira do nuk I kam parë me këta dy sy. Dhe nuk I kam gjuar me këta dy vesh, nuk më lejon. Asë mosha, asë kultura, asë edukata, të qëmoj, apo të përqëmoj dika. Di një fakt, që Alida Isku, është dënuar për një ditar, se çfarë ka shkruar brenda një ditar, nuk jam në korrent. Di një fakt, ose të paktën mund të them një fakt, që në kohën tonë,
Nuk kemi ndëgjuar që Alida ka qenë në burg. A e ka bërë hetuesi, zoti? Më fal, më fal. Hetuesin nuk di të them. Unë di them fjalën burg. Si është më rëndë se burgu? O, nuk e kundërshtoj që është hetuesia është më e rëndë se burgu. Sepse gjithë njerëzit që dhënë hetuesi thonin, inshallah mbaron hetuesia. Që të shkojmë në burg. Të vazhdojmë dënimin. Të paktën edhe nga këto kolegët që kanë folur, qoftë nga Gimi, qoftë nga Sherifi, qoftë nga shumë njerëz. Kërkoj ndjes për atë që ti e ke inat, po unë nuk e kam inat. Publicitet. Kë kam inat? S'kam inat njeriu. Faleminderit, kthehemi në studio për Alida Iskun. Ja, për Alidën ju a thash. Qoftë për Alida Iskun. Qoftë për Lindita Theodorin, të paktën që ka kënduar këngët e mia. Jo, mbetëm një herë, si ishte në pjesën e talentit mua, Alida. Në pjesën interpretative, vokale, Alida për moshën dhe karrierën në cilën ajo e filloi krimtarin, ajo bëri buj. Unë ngjit dhe përderisa mbeti në memorien e publikut, vokali i saj, temperamenti i saj në mënyrën e kënduarit, për mua them që ajo bëri emër si që bënd të gjithë të tjerat. A ju erdi keq kur ajo asaj ndërprej karrierën mes në moshën të re? Shiko, mua më erdi keq në radhë të parë për jetën e saj. E dyta më erdi keq dhe për krimtarin time. Sepse ajo këngu zhduk nga repertori. Nuk jepej më. Nuk jepej më. Jo vetëm kënga ime. Po gjithë krimtaria që filmi këndon... Filmi Benjecën vetë, e këndon e Kalamajt atje. Shiko, ajo ke Kalamajt është gjithë tjetër, edhe te ke strada në fshat mos gabojmë, është vën kënga, është vën kënga, por është vën vetëm zëri dhe është dubluar nga një aktore që ishte në stradën e shtetit atëherë. Po, Lindita Theodori, cili ishë mendimi juaj? Po, Lindita Theodori... Se nga intervjisat që ka bërë shumë buj, është Lindita Theodori, zoti Shingjegi. Ju lutem, jeta private e kujt do artisti, për mua është jetë private e tyre dhe është drejtë e tyre ta konsumonin, ta drejtonin, siç ata e kishin menduar jetën e tyre. Do të thonë jeni duke thënë kanë bërë gabim që kanë punuar për njëri tjetrin? Unë me sy s'kam parë gjë, unë me vesh të mi nuk kam parë gjë. Pas ka dhënë mend më duket në dënimi. Jo, më fal. Kjo është ndeshmëria ime dhe sinqeriteti im. Njerëz nuk në Lindita Theodori për mua ka qenë një këngëtare e shkëlqyer, një këngëtare që kam pasur fatin bashkë me Mifarete Lazën të më këndojnë këngën Nën Kurorën në Ullirit, sepse duhet kemi një gjë parasysh. Këngëtare të mira të nderonin krimtarin. Kam dëgjuar shumë shpesh për privilegje. Shiko. Në fund funi, një këngëtar i mirë. Jo, ke kënduar për ke dëgjuar për privilegje, ta vëri formuloj pyetjen. Kurdo. A ishin të privilegjuara disa këngëtare për shkak të asaj që e kanë thënë dhe kompozitor të tjerë dhe këngëtar të tjerë sepse kishin marrëdhënie të mira me shefët? S'më duhet kjo punë. Për mua ishin këngëtare të privilegjuara sepse ishin këngëtare me vokale të shkëlqyera. Dhe privilegji ekzistonte këtu, që ato kishin të drejtën nëse kompozitori, sikur se kishin gjë parasysh, kompozitori në atë kohë shkruanin këngë, unë shkruaja këngë për Bashkim Alibalin dhe e çoja për Bashkim Alibalin. A ndodhin ndryshime? Ndodhin. Po për mua do ishte nderi madh të më këndonte këngë Vaçezela. A këndojnë këngë Vaçezela? Jo. Se? Po pse? Po ku isha pinjoll përpara Avni Mulës, ti s'da is Çezades, Avni Mulës, Fehim Ibrahimit, dalë të shi, ata ishin korifejt këngës. Nuk do vinte tash të këndonte Vaçezela. Cili ishte mendimi juaj për Vaçezelën? Po një këngëtare që nuk i vjen më skenës shqiptare. As vokalist, as nga interpretatist, as emocionalist, nga gjitha nuk i vjen. Si mos ishte privilegjuar? A jeni dakord me Agim Kraken që si mos ishte privilegjuar Vaçezela madh vokal, po do zgjidhte këngën më brillante. Si të mos ishte i privilegjuar një kompozitor që të këndonte këngë pozitiv. Pra, ky ishte privilegj. Privilegj pozitiv. Privilegj pozitiv. Kush këngëtar nuk donte të këndonte këngë Lindita Theodori? Kush nuk i keni thënë ndonjëherë Vaçes ju që të këndonte këngë të dhe nuk e? Jo, jo. As nuk kam marrë mundim. A jeni dakord me atë që tha Agim Kraka se nuk i vjen zë në fakt ai tha për Prashëvi Simakun, femër, zë femër. Shiko tash. Zë femre, un nuk mund të vë as numra, as se po të rishtoj numra ka shumë. Për mua. Ka thënë Agim Krajka, ha? Pa Agim Krajkën e nderoj e respektoj deri në mal, po është mendimi i Agim Krajkës. Un kam mendimin tim personal dhe nuk e hedh poshtë, nuk e hedh poshtë vokalin as të kësaj, as të Ema Qazimis, as të Liana Kondakçiut, as të Irma Lybohovës, as të askujt nuk hedh poshtë. Ama për mua, ajo që e për mua në vërshën gjergjin, që erdi dhe u afrua të këbatë se zeda, ishte Irma Lybohova. Irma Lybohova. Unë i dhe gullën,
i vë vulën për si janë vërë Shëngjergji, kapacitetit vokal, interpretativ. E ke fjallën dhe për regjistrin? Për regjistrin e për të gjitha, për mua, jo vëdhe për mua, për shumë në të ko, thanë, Irma Libohova do tjetë një pasarse e denjë e vaqë zeljës. Êshtë. Unë kjo është mendimi, po nuk mund të lësh, këtu e Maqazimi, po nuk mund të lësh Liliana Kondakçion, po nuk mund të lësh Justina Alijen, pa mbarësisht nga qëfar i ndodhi, e tjere, e këngëtar të tjere. Po, më falë. Po bashkim Alibalin që ju keni bashkëmënuar, me bashkimin, bashkimin ka fërë... Me ka e krasonit atër ju? Bashkimi me Ulja Glezësin. Me Ulja Glezës? Bashkim Alibalin... Më gjë. Do të thjesht nga paraqitja. Edhe paraqitja. I bili bashkimi më ka thënë mas festivalit 11 më morëm qafë. I thash ti më morëm qafë mua. Tani më fa kush e morëm qafë tjetrin? Po të dy, ne na morëm qafë udhëheqja e partisë. Po gjoja mund bëra këngën, unë i thash bër sepse ka ndodhur një fakt te festivali 11. Nuk është kthyer kurrë ndonjëherë këngë dy herë në festivale. Në atë festival ka ndodhur që bashkimi Alibali e ka kënduar këngën dy herë. Bashkimin e shikoni kështu dhe simpatik, ëh? Po, edhe për të kënduar. Edhe kënga në fund fundit nuk ishte një këngë që kaloi tangent. Mua më pëlqen pjesa e fundit. Po pjesa e fundit është entuziazmi. Ndaj do të shosonte këngë. Ndaj do të shosonte këngë. Kënga e studenti shenka, kur ai niset në agim, miru pafshi mos shoftemi, si u harroi unë jo. Çfarë? Një këngë më së shqiptare dhe të gjithë këngët ishin shqiptare. Vim deri në temë akoma më nxehtë te ajo që ka dhënë Frederik Ndoci, një këngëtar shumë i njohur për atë kohë, ka dhënë për kolegët e gazetës Panorama. Cili është mendimi juaj? Ai ka disa teori aty dhe disa fakte që sipas tij, do të ndodhin në atë kohë, ato që lidhen me sigurimin e shtetit, ato që lidhen me këngëtarët femra që ishin privilegjuar për shkak se kishin miqësi me shefa, drejtues, apo drejtues të partisë, por edhe drejtues në festivale, ato që kanë shkruar dhe që kanë thënë. Me brigadierin Qof Frederik Ndoci. Qoftë Gjergj Leka që e kam rritur, kaq, qoftë Frederik Nosin që e kam njohur, Kalamaj që këtë grupin e bashkoi këngë popullore. Qoftë në një tjetër, në një tjetër, në një tjetër, është e drejtë e tyre të thonë atë çfarë ata mendojnë. Unë e thash edhe një herë, as nuk hy, as nuk marr përsipër të gjykoj mbi jetën e tyre dhe nuk di fakte reale. Fjalët fashëthemet kanë qenë, janë e do të jenë. Ndo si thotë që të bëjë karrierë duhet të kalojë nga brigadieri. A jeni dakord me këtë? Jo, nuk jam dakord me këtë. Nuk je dakord? Jo, jam dakord. Nuk jam dakord. Më fal. Nuk jam dakord për një arsye. Si mund të themun për Irma Libohovën? Si mund të themun për Emma Qazimin? Si mund të themun po hy për një idhull që e kam idhull të skenës të teatrit kinematografik, Roza Anagnosti. Nuk është drejt thënia që çdo gjë ka kaluar nëpërmjet. Kjo është një shprehje. Pse e thon? Do fal. Kjo është një shprehje shumë e vjetër. Është shprehje e Hollywoodit që suksesi i këngëtarëve, i aktorëve etj. Duhet të kalojë nëpërmjet shtratit të regjisorit, të dirigjentëve etj. Më fal. Kjo është bota e jetës së Amerikës që ka qenë dikur. Në ato vite që kam jetuar unë, nuk mohoj dhe nuk i dal për Zot të mohoj as në një shenjë immoraliteti, as shenja të tjera të tjera të tjera, por nuk jam dëshmitar dhe nuk jam faktor. Zotri... Për Frederik Nosin kam një gjë. Po? Frederik Noci ka qenë një këngëtar i shkëlqyer, ka qenë një aktor i shkëlqyer, i janë dhënë të gjitha mundësit për t'i bërë. Se çfarë ka ndodhur me jetën e Frederik Nocit, atë e di Frederik Noci. Çfarë ka ndodhur me jetën e Alida Hiskut, e di Alida Hisku. Çfarë ka ndodhur me Lindë Thodorin, e di e me të tjerë më tjerë. Me gjitha të... Unë nuk jam dëshmitar. As nuk i miratoj atë që i kanë thënë zotërit, as nuk i kundështoj. Sepse nuk kam dëgjuar asgjë. Anëse pasanës prapë. Jo, të lutem. Të lutem. Zoti ishin gjëjë. Nuk ka ngelur njëri, nuk ka ngelur njëri në atë kohë pa marr bishta. Okej. Okay. Ka qenë Zoti ishin gjëjë. Kam një pyetje. Suzana Qati i Pidharta Babaramo ishin dy talente të jashtëzakonshme të muzikës së lehtë asaj kohe. Po? Dhe cilësoheshin dhe vlerësoheshin shumë nga ju kompozitorë. Po? Por në fakt ato nuk bën karrierë. Pse nuk bën karrierë? A ishte ky shembulli? Jo. Suzana Qatipi ka ardhur, ka kënduar në 10 festivale me këngë të Alfonso Balliçi. Mori famën e... Më fal. Shiko, famën në fund fundit, të themi dhe një gjë brillante, të themi dhe një gjë realiste. Tashi nuk mund të bëjmë dhe krahasime me disa vokale që erdhen nga rrethet, kupton? Dhe të bëjmë krahasim me... Qa problemi që bëjmë nga rrethet? Sepse nuk kishin aktivitetin e përhershëm të vazhdueshëm siç kishte Tirana. O zëri nuk të pengon për këtë. Zëri do kultivuar, zëri pastaj largësia
qendra televizive nuk ishin. Arta Babarama, jeton te këtu në Tiranë. Arta me ansamblin e ushtrisë. Fati i keq i Arta Babaramës ishte sepse u ngujua në ansamblin e ushtrisë. Po më e menit. Më fal, fal. Dhe krimtaria e saj u kushtozua te këngët marciale. Ka kënduar në festival Arta Babarama. Pse s'ka kënduar? Si dhanë këngë ta mamës dhe... Tashi, në fund të fundit, festivali kërkonte disa zëra, ndoshta edhe pak specifik. Arta mund të ishte e përkryer, por duke, shiko, nga jesh kënde dhe opinion i dashur. Ama në ansamblin ushtrisë, ti ke pasur pandi zgurën, një bariton i shkëlqyer, po mbeti në ansamblin ushtrisë dhe nuk arriti dot të hynte. Po nuk mund të arrije, sepse ishte Ramiz Kovaçi, ishte Avni Mula që luani në për opera të gjitha. Pra, ishte, pra, jo çdo gjë është e lidhur, më fal të flasim tort. Asi këngëtar nuk e shfryzoi, nuk e shfryzoi bukurinë e saj. Shiko, jo çdo gjë do të lidhi me bukurinë dhe me moralin. Më falni, mos na e bëre tash sigurisht në atë kohë morali ishte sheshi dhe ishte rrugëve. Ja, nuk mund ta pranoj në asnjë mënyrë. Më fal, atë do pranoj edhe veten time që pas kam qenë moral, se nuk ka qenë vetëm për femrat kjo punë. Se këto femra shkonin me meshkujt. Nuk një lesbike në atë kohë. Prandaj ju lutem, un thashë një, nuk i dalë për Zot dhe për mua, qoftë Alida, qoftë Lindita, qoftë ndonjë tjetër që është përgojuar, qoftë Frederik Ndosiçi, qoftë Gjergj Leka, për mua kanë qenë artist, dinjitos, me një zërë të përkryer, me një personalitet figurativ, Gjergj Leka një kompozitor. Më thuaj çka për Gjergj Lekën, sepse unë nga që njoh dhe vetë personalisht. Jeta e njerëzve private është prom private e secilit. Jo, për talentin e Gjergj Lekës. Talenti kanë qenë të talentuara dhe kanë bërë karrierë në bazë të talentit të tyre. Me Irma, me Ema, me Liliana, me Vaçe, me të madhin tonë Intershana, me Luan Zhek, edhe me, shiko, e kujtoj, me Sherif Merdan, me Francesc Radi, me Luan Zhek, shiko, me gjithë, unë kam shien time, zërë si tonë Intershana nuk i vjen më Shqipërisë. Pa më huar Luan Zhegu. Pa më huar Luan Zhegu. Zë si ky nuk i vjen Shqipëri, zë si ky. Nuk i vjen i dashur. Shqipëri nuk kemi Amerika tani. Nuk i vjen i dashur. Kaq populli. Po bëjmë si zërat e MTV-s. Më fal, fal. Kaq zëra po bëjmë ne këtu. Tashi këtu janë bër më shumë këngëtar se popull. Tani kjo është pyetja ime. Vlera. A kemi vlera? Zoti Shingjeri. A kemi një vazhdimsi të talenteve që ju përmendët para vitit 90 me talentet pas vitit 90? Kemi? Kemi. Është i denjë ky vazhdimsim? Ka këngëtar të denjë, ka këngëtar. A mund të përmendësh disa? Vokal, po si, Aurela Gaçe. Aurela Gaçe. Po, çfarë them se ndoshta për momentin tash e të paktën më ndihmoni. Të gjithë të këngëtarë. Keni as i bashkëpunim mbas vitit 90? Shikoj, mbas vitit 90 ne në fillim nuk deshëm ne. Pse? Po nuk deshëm se mbas vitit 90. Ishit më vënë shumë. Jo, më fal, u bë festivali me 50 këngë. Hypën në skenë njerëz që asja kishin idenë se ç'është kënga. Hynë 15 grupe të rish. U këndua, u hoqë lajthi. Fillon shumë përpozimet, fillon playbacket, fillon lej, të them të drejtë, nuk u largove të unë. U largove, duke fillon nga Agim Kajka. Unë, Aleksandr Peqa, Aleksandr Laqo. Po pra, ka thënë Agim Kajka, kësis më kardhë njëri të kërkoj një këngë. Juve, ka ardhë njëri për të... Po, me erdhi Manjola në Albani, mas ju ktheva nga Amerika mbas 6 vjetëve dhe mbas 17 vjetëve, 16 vjetëve largim nga festivalet. Po? Profesor, më tha, ka mundësi të bëjmë një këngë, edhe unë kam vite pa kënduar. Po, thash, edhe unë kam vite pa krijuar. Krijuam një këngë. Për cilin festival bëhet fjalë? Festivali 46. Po? E keni në YouTube aty gjë. Po? Dhe ishte një këngë që e në vërshën njërgjë. Unë nuk bëm... Cila këngë me titull? Fatet e jetës, diçka e tillë, fatet e jetës, me tekst të Manjolës. Një këngë ndjerë e kënuar me një bukur. Por shikoj që u bë kopilia. Në momentin që kënoi Manjola ulën mikrofonat. Si ulën mikrofonat? Ulën, ul po të çamë. Ul zëri. U ul zëri Manjola. Dhe ç'a ndodhi? Dhe ç'a ndodhi? Ndodhi që kënga nuk erdhi e performancës së saj. Kuptoj? Shiko. Kush e bëri këtë nga kush e kishit? Atë ta marr për sipër. Un po them një fakt tjetër që nuk na duan. Nuk na duan, edhe për vlera nuk na duan. Nuk duan të ballafaqohen me ne. Unë dhe Brezim kemi pas nderin, jemi ballafaquar dhe kemi konkuruar në festivalet e radios me korifejt e muzikës shqiptare. Me Ceza DF, Imi Brejimi, Tish Daija, Pjetër Gaci, që të themë Agim Krajka, Alfons Balici, e filluam ne, unë, Aleksandr Lalo, Aleksandr Peqi, Hajk Zarian, Nefra Musheu, Vladimir Kotani, pra, një brez që ne e kishim për nder të konkuronim me ta. A kishit zilim me si u shkumë? Jo, kishim dashuri dhe misi. E mos e, beta një sigur ka? Ja, më falj. Që ja kishe frikën, zotin Shingjeri? Konkurencë, më falj. Nëse artisti nuk ka konkurencë... Apo, po themë një maskarave? Dale, më dalë, prit, më falj, të themun,
Konkurenca ishte në kuptimin e dashamirësisë. Unë thonja, kolegët e mi të kenë këngë të bukura, e imja të jetë më e bukura. Kolegët të marrin çmime të dyta, unë të marr të parë. Shikoj, një artist pa një ego profesionale është e kot, po jo të çmir. A ka ndonjëri që ju ka dëmtuar? Ja të jap një fakt on ty. Vladimir Kotani, kur kam shkruar lulet e mollës, erdhi ma dëgjoi dhe ndërtha. A ka mundësi tha që ta fillosh këngën me një pjaçere? Mos këputi jo, lulet e bardha të mollës. Të mollës. Se ato hije. Veç pran vera. Fillon lehtë. Edhe fillon parararam, parararam, oh, le të mbushen. Ku është qëmira? Nuk fillove këtu. Unë filloj isha këngën këtu. Ladi më tha, kam një mendim të nërgullesh, ku është qëmira këtu? Ku është qëmira e Aleksandr Lalës? Po mirë, në i tjetër... Më falë, më falë, pëse do kisa qëmira u për Aleksandr Lalës? Në i tjetër, spadi aty që ju spiononte, më falë, më falë. Ju në të nonte, ju shpifte? A kishte? Po, kishte. Kishte në i kokur. Kishte në i kokur që ankohej dhe thohej, unë të shkojnë në komitet qëndëror të ankohem. Dhe sot thot, unë të shkojnë të ankohem partinë demokratike. Kishte, kishte, kishte i dashur. Që shkojnë? Po, më falë. Zonë që një, prit. Aji e di vetë. Ankohet të partinë demokratike? Aji, më falë. Shiko, po të them një fakt. Ne në kanë shahë, më falë. Unë, ja po të them një fakt. Unë Alfred Kaçenarin e respektoj, e dua dhe e nderoj. Në një emision, dikur në Klan ka thënë, shikoni çfarë këngë shkruheshin atëherë. Lulet e mollës, gjethet e fikut, derdhe kjo, gjethet e dardhës. Që e në thonë se të bëja pyetje për pemët, për lulet? Për pemët. Edhe unë, po them tashi. Po? Më mirë dhe më nderuar, më respektuar, dhe më i privilegjuar, jam të kënoj natyrës, me gjethet, me lulet, me prander, se sa të kënoj këngët, oh, sa bëth të mirë kam, ti nuk din me malyp, ti mje bësi takatuke, e të tjera, porkerira të këti karakteri. Dhe një sërdi zorë për të thënë këto? Si? Nuk të sërdi zorë? Jo, nuk më vjen zorë, sepse i kam kultivuar televizionet. Po, unë si të gjoj, përshë, si shikoj. Për të shqiv, unë jam njeri, jam qenje gjallë, dhe kam në gjuar, dhe nuk mund të mbyllë gjithmonë veshët. Këpëtan? Po nuk mund të pranojun, kemi bërdhe në klipe dikur. Ka bërdhe në madhe Varçezela klipe, me një kitarë. Ka bërë në natyrë, në gjithat. Si mund të imaginoj, në një këngë, mund të ketë klip me rovole. Me automatik. Çfarë është arti? Çfarë është arti? Arti të jep shije apo arti të bëj agresion? Hë? Çfarë? Nuk arrit të kuptoj. Çfarë është ky rep? Rrip. Çfarë është? Më fal, këta që e shkruajnë, rep është. Më fal, këta që e shkruajnë nuk dinë se nga ka ardhur repi. Këta nuk dinë që ata që e kultivuan për herë të parë recitativin në muzikë është i madhi Charles Aznavour, Gilbert Beco dhe i madhi Domenico Modugno. Në intervalet të muzikës, kur mbarojnë që teksti, ata këndonin, ata citonin në mënyrë recitative, fjallë të një këngë, në mënyrë melodioze. A di nga ka ardhë repi? Repi është protest e njerëzve me ngjyrë në Amerikë. Ardhë nga Afrika. Ka ardhë e ka kultivuar njerëzit me ngjyrë në Amerikë, kundër revoltës. Po me motive afrikane. Ajo u bë revolt. Kupton? Tashi, më fal, çfarë lidhje kemi ne? Çfarë lidhje kemi ne si kom, si popull? Çfarë na lidh ne me repin? Çfarë na lidh ne me Çfarë na, Çfarë na lidh ne me Metallica? Çfarë na lidh ne me disa rryma muzikore? Më fal, Metallica, çfarë është? Kjo nuk Metallica nuk është ti ndaluar, më fal, ti bie një tenëqe, metal tek e bën muzikë. Shikoj, unë do isha i nderuar i respektuar, do t'ju hiq një kapele, nëse në këto të gjithë të rryma muzikore që kanë hyrë dhe nuk jam kundra, të mbanin erën dhe vulën e muzikës shqiptare. A kemi identitet? Më falë, si mund të pranoj unë, në këngë Shqip, fillohet dhe këndohet anglisht. Hi, baby, I love you. Dhe pasaj kënohen 5 fjallë Shqip. Më falë, globalizm që otë kërë. Më falë, përse u luftua mërë, më falë. Ja për thëmë tjabë dhe i fakt tjetër, se të ashtimet vërtet u ashtu. Në kohën e luftës Kosovës, kam shkrytur mbi 10 këngë për luftën e Kosovës. Me tekstet të Agim Doçit. Dhe me disa tekstet të disa poetëve. Më ka ardhur në shtëpi në 99-ën para se të shkoj në Amerikë, një luftëtar UÇK-s, me pseudonimin Shpet Sokoli. Dhe më ka kërkuar 2 këngë për UÇK-n. Ja kam shkruar. E kam mbajtur 3 ditë 3 net në shtëpinë time. Ka hëngër, ka pirë, ka fletë tek unë. Ja kam incizuar në një magnetofon thjesht sa kishim ne. Dhe kisha ardhur me porosi për të marrë këngë nga unë. Dhe me të dalë të kufirit, ai djalë është vrarë. Dhe mbas 5-6 muajsh, më vjen i biri në shtëpi.
Dhe në vërmë, ja, unë e pysë, si është babi? Baca e në vërmë, tha mu. Babën ma kanë vëra, qëtë natje, tha, që ka hikë pri teje, tha, kanë vëra në kufi. Nuk e kena gjithë as trupin. Ka marë, tha, me thanë, tha, a e ke e zanin e ti, tha, dhe kangët që shkrujte për u qekën. Po jo, mërë, tha, se s'kishim kushte. Unë ja shkrujte një kaset, a i tuknu dhe unë tuknu, ja dhash ati me vete. A i kisha arë me marë zanin e tjatit. Dhe si mund, për gjakun ati djali, dhe atyre 10-100 mira kosovarve, që deri në 90-ën kërkonin me domosdoshmëri me të drejtë këndonin Shqip, se nuk i linte serbi, as këndonin Shqip, as të linin flamurin Shqiptar, kërkonin të drejtën e tyre. Si mund të falun dhe si gjakun e gjitha tyre bira në nërëve, kur gjoj nga 10-100 këngëtar kosovar, këngë nga më palavozet, këngë të ndyra, si është e mundur, këngë që kanë mrena ritme, melodi të serbisë, I kanë të futura në këngët e tyre. Melodi të serbisë? Po, I kanë të futura. A mund të e bëshin shëmu? Ja. Tashi unë nuk kam ardhur për atë, po me që ma carove, me kuptim po të them. Është krim njerës që dhanë jetën për atë Kosovë, për atë liri, për atë fjalë, për atë muzikë, për atë këngë që nuk i leon të kënonte. Sot që u fitua kjo, sot që u derdha gjak, nuk në gjonë të kënojtë Shqip. Ka në lëlloj, tekse dhe këngë nga më banalet. Më falë, një kombë nga se do të mbahet mëndë. Nga se, nga palatet, nga gadaqelet, nga rrugut, nga detet, nga arti dhe kultura. Sa u luftua për atë gjush Shqipe? Sa u luftua për arti dhe për atë kulturë? Sa shkrujtë ato të mdhej rilindë? Sa shkrujtë në gjithë? Nuk e marrë vesh. Ore, globalizm nuk do të thotë të bashkojmë edhe gratë me Europën. Në Europë do të shkojmë si Shqiptarë, do të shkojmë me muzikën tonë, do të shkojmë me ritmet tona. Pse më kemi nevojë? Si, thu dhe njërë... Më falë, se më shtonë dhe hep tjeda, globalizm. Unë shkojmë në botë si Shqiptarë, nuk njifëm nga qelesha, pse është bërë këtë qelesha. Jo, do të shkojmë me gjuhën time, me artin tim, me muzikën time, me folklorin tim, me gjithë. Përse valla duhet të bëjmë? A ka dalli muzika shqiptare me muzikën kosovare? Urdhë? Muzika shqiptare me muzikën kosovare? Shiko, ka një faktor të tillë. Është e vërtetë që vëllezërit tanë në Kosovë kanë jetuar në nësundimin serb. Para ma duhet të themi një gjë. Kanë qenë shumë më të lirë se sa ne. Kanë parë botë me sy. Kanë pas teknikë shumë më të zhvilluar. Nëse ne bënim një festival me ca mikrofona që me zi lidheshin lart të poshta ne këtej, ata kanë parë botën, kanë lëvizur, kanë pasur mundësi më të shumta për gjëra për të bërë. Dallimi është kjo. Unë maj mend ka qenë një grup i televizionit të Prishtinës. Tashi nuk e mbaj mend emrin e dirigjentit, një violinist Isak se maj mend. Dhe ata luanin, jo orkestrale, sepse nuk i lejonin me fjalë. Bënin në radio televizionin e Prishtinës, që ishte nën sundimin serb, bënin muzikë instrumentale të gjithë këngët tona. Këngët tona, po nuk i lejonin të klonin. Jo me fjalë. Jo, po nuk i lejonin. Ka qenë një grup i Gjakovës, oktet i burrave të Gjakovës. Ata e patën kultivuar dhe i këndonin në raste të tilla, i ngjonin fsheur azinë dikur ku vinte tash. Tashti un mendoj dhe them, si është e mundur? Ose del ky brezilisë tur në Shqipëri. Po pse more? Pse duhet na mohojnë? Pse duhet na nënvlefsojnë? Çfarë po ju bëjmë ne? Ne nga kriteria kemi hequr dorë. Ne nga këto kemi hequr dorë. Ne u kemi lënë. Na thon pse flisni? Më vjen keq zotëri. A ndjen veten të vlerësuar zoti? Unë i vlerësuar. Tashi, ndoshta e kam humbur pak atë gjatësin, po mundohem pak të kthillohem. Jo, nuk ka problem. Është një bisedë që nuk jam i vlerësuar. Jam i mohuar, jam i harruar dhe jam i denigruar. Pse i denigruar? Po i denigruar. Pse? Po ti jap fakte reale. Ju jeni në pension tashmë. Më fal, un jam Sa është pensioni juaj? Më fal, un kam 20 vjet invalid. Ky shkopi im. Ka 20 vjet i valit. Jetoj me 158.000 lek pension. Wow. Qartë? Dhe kam 7 vjet me dokumenta. Kam 7 vjet me dokumenta. I miratuar. Kjo çfarë? Nga radio televizioni shqiptar. Ç'është ajo? Val. Ky është numri i protokollit. I miratuar nga bordi artistik, i Ministrisë së Kulturës. Po. I quar në kryeministri që në vitin 2009 dhe për 7 vjet 24 2009. Sa ishte në qeveri kryeministri zoti Sali Berisha nuk ma dha pensionin e posaçëm. Pse? A te di ai? O ai o këshilltari i ty Ylli Aslani. Mua më ka pritur zoti Berisha. Më ka pritur. Çfarë të ka thënë? Më fal. Nëpërmjet këshilltarit të ti. Po. Dhe unë ja kam thënë, kam këto probleme. Dokumentet e mia janë këtu.
Dhe ku kam bërë një bisedë tjetër më vonë, i kam thënë, të lutem më thuaj të drejtën. Është faj juaj apo është faj i presidentit? I kryeministrit. I kryeministrit. Jo, më thash faj jon. Atëherë i kërkoj falje i kryeministrit. Pra organet tjera të më poshtë nuk janë çuar aty. Por ta bën tani. Më fal. Tash ti më sa di, janë kërkuar prap. Mos zoti, po kam një hall tjetër më. Mos ndoshta zoti Berisi kanë thënë që në Vërsë Ngjeri ka qenë komunist. Tash ti kam frikë mos i thonë Edi Ramës, morën në Vërsë Ngjeri është demokrat. Ora më thoni me kë parti të bën. Ora dua të jetoj. Dua të jetoj. Edhe të them të drejtën, unë ndoshta këto gjëra i kam thënë shumë herë në televizion. Tashti më vjen keq për vete. Më vjen keq. Përse unë duhet të vuaj me këtë karrierë artistike? Me 5 gram. Nuk jam nga ata që kam thënë kam bërë mira këngë. Jo. Unë kam bërë aq këngë sa i do i di populli im dhe i këndon populli im. Ato kanë vlerë. Ato në kanë sill kënaqësi. Të mos marr unë në 399 artist kanë marr pension e kam lexuar dje. Në. Ti hanë me shëndet. Ti gëzojnë, kanë pasur dhe krimtari më dinjitoze se imja. Kanë qenë dhe shumë më lartë në vlerë artistike. Një pjesë, jo sa juaja. Por ama, unë të jetoj me 150.000 lek pension. Dhe të mos marrë një pension të posaçëm, ti mbyll vitet që më kanë mbetur në një pleqëri të rashme. E kam thënë, pse duhet më mbaj mua i me bi? Pse duhet hapë bukën e fëmijësun? Nuk e di çfarë duhet të bëj. Unë i Zotit të bretë në përzyra, s'jam. Unë i Zotit lajkave, s'jam. Unë njeri që ti bëjt të mena, asë si kam bërë njeri ju, dhe asë kam për ti bërë sa ti e mjeta. Kërkoj një të drejtën time. Këte po kërkoj. Ja kam thënë dhe Zotit Edi Rama në një Facebook. Nuk po të drejtohem si kryeministër. Me gjithë që je kryeministër im. A patë përgjigje? Nuk po të drejtohem ba si artist, me gjithë që je si artist. Po të drejtohem si njeri me mish, me gjak, me shpirt. A patë përgjigje? Unë ja kam dërguar një njoftim në përmjet një e-maili, nuk e di nëse e kam marrë, apo nuk e kam marrë. Tashi, ju thoni a je vlerësuar. Si mund të jemi vlerësuar? Si? A nuk është krim të jetoj unë në këtë gjendje, që mojnë 150.000 lek, edhe 170.000-180.000 i me shokje, dy pensionistë nuk në dalin i laqë. Pra, nuk arritë kuptoj, shumë mirë kanë bërë që a kanë dhënë. Halal i pasin dhe i gëzofshin, sa t'jen gjallë. Po duhet parë dhe i si këgjene se në cilin kushte jetojnë këta artistë, këta njerëz. Unë kam parë një foto të Demir Hyshkes, nuk e sot ishe një artikull. Po. Nuk e di, në gjendje mirane, gjithaj artistë. E kur mendoj. Ka të tjerë kompozitorë kështu si në këtë gjendje? Nuk marë përsi për të që dalë për këra kompozitorëve të tjerë. Okej, do kaloj më pas në pjesën tjetër të emisionit, po të ndjekim një hapsirë publicitar. Publicitet, këthejmë sërish në sërish. Faleminderit, kthehemi në studio, jemi në pjesën e fundit të emisionit. Këtë pjesë do t'ja kushtojmë asaj që quhet jeta edhe private, por edhe e krimtarisë Enver Shengjegjit nëpërmjet fotografive. Do të lutesha zoti Shengjegji, ne kemi përzier disa fotografi bashkë, ju ti drejtoni te kamera këtu, ato fotografi që ne përzjojmë, që mendoni që tregojnë shumë nga jeta juaj. Vetëm të lutem do t'i mbash të mundohem me kamerë. Inshallah. Një nga një. Inshallah me dritën durt. Unë kam bërë një cikl tjetër stime. Këtu jam unë, jo më tepër se një vjeç e gjys me dy prindrit e mi. Nuk e kam bërë pa qëllim. Pse? Këtu janë hapat. Drejt, jo e ke. Hapat e mia të para. Sa vjeç jeni? Për të bërë artist. Ndoshta 7-8 vjeç. 7-8 vjeç. Me timat të ndjerin. Aty jeni me fizharmonik? Jo, aty jam me një bench kapacitet. Kështu quhet bench. Bench. Këtu jam hapat e para. Kush me fizharmonik? Këtu jam hapat. Sa vjeç jeni këtu? Hapat e para me fizharmonik, kjo thotë çfarë viti? 961. Sa vjeç ishit kur fizharmonikën e vut për herë të parë në krah? Sa vjeç? Ja. 8-9 vjeç. 8 vjeç keni vënë fizharmonikën, keni marrë fizharmonikën, keni lidhur ripat? E kam vënë krah. Fizharmonikë vogla e madhe ishte. 40 bashë. E madhe. Këtu janë shenjat e para të instrumentit fizharmonikës. Kur kam qenë në shkollë, unë kam pas një pasion shumë për teatrin. Dhe ishe një pjesë, se majmë në titullin të si, në emër lirisëm duket, ku këndonja dhe interpretoja një fragment nga një nga simfonitë e nëntë të Beethoven. Më duket patetikja ka qenë. Këtu fillon karriera im artistike, jam me këngëtarin
Muarrem Herrin, mos gabohem, në një aktivitet, se ku. Po? Pastaj vinë koncertet e majt, apo dekada e majt, si quaj, duke shoqëruar një grup, se ka marrë veshtin. Grup vokal. Deka se ishe për 10 ditë u bëjshin. A, deka, për 10 ditë. Ishe 10 ditë. Këtu janë vazhdimi, këtu janë në Pallatin e Madh Kulturës, duke bërë aktivitetet që bëshin në Pallatin e Madh Kulturës. Këtu jam në Algjeri në një turne. Sa herë dalët jashtë në? Një herë vetëm. Dhe ky është në Vershën Gjergji i fundit dhe unë jam originali. Këto ishin gjitha kopjet. Po? Tashti, unë gjatë jetës time, si që thash, kam qenë gjithmonë në antagonizëm me të gjithë pushtetarët. Unë kam shumë historia. Po emrin e në vejë kishtë? Në gjë. Për këtë punë e emrit shumë kanë nga të ruë, për i kam thënë, unë e kam bëjemi... E kishe privilegj? E kam bëjemi shëngjergjë. E kishe privilegj? Ja, nuk e kishe privilegj. Nuk gudzon të kur në mbledhje të thonë të fjallën e ka shoku e ndërë. Fjallën e ka në vërë shëngjergjë. Shikot është. E ta kuatë njërë e verin... Shiko, në këto koncertet e majt, kër i më këthyre nga Algjeria me Migjenin, duhe që Migjeni të përfajsohe me një material që s'kishtë mundësi, ishim në turne dhe nuk ishte ko për përgatitje, dhe jemi parashytur vetëm me një material. Dhe imaginat të shtu në atë material për 4-5 ditë, ne duhet dilin për para në bërë hoxës që ishte atjerë në loshë, që nuk duke, se s'lenin dritat. Unë në momenti që do të hyja, aq shumë isha hutuar, sa i e pyesa Gim Kajkën e kisha në ka. A Kim thash, ku është Famaxhori? Se nuk dija Famaxhori fillon të kënga. A që isha hutuar, edhe më ka vënd dorë në Gimi, kështu, më ka fut mi shpullë që, mitë vetën, thamë, e dita që të kushton me ko kjo punë, thamë, zdo budali që mund të bësh në skemë, thamë, më ka vënd dorë në Famaxhori, dhe kam hyrë në skemë me Famaxhorin, edhe ju kam thënë aty në gati që në tërë, kanë fillu ata, pasaj kanë fillu arunë. Pa, këta ishin, që thush, shiko, na njerë shumë njerë së të bëhen trima. Kujten, shiko. A që frikishe? Shiko, nuk mund të gabonje e para ti. Nështë e nuk të dënon të aji, të dënonin vasalet e ti që ishin poshtë. Ata ishin më të këshi. Ata ta bërë një gjemë. Ata vazhdojnë e sot. Ata ta bërë një gjemë. Dhe bërë një. Dhe që unë, për fatë, para 5-6 vjetëve, realizova një recital me krimtarin time muzikës populore. Shumë interesant dhe shumë i bugur. Mua më ka pëlqyer shumë. Me Ndogji Malli, kisha fatin që më dha në dispozicion e gjithë trupa e ansamblit, ndër dhe falënderit Gjani Cikos, ishë drejtor, falënderit këngëtarve Irma Libohova, Eranda Libohova, Klara Bakiu, Denis Delia, Sazan Meçani, Mariana Leka, Bujar Qici, Reshit Boka, Hajredin Gjeta. Dhe me Dionis Delin? O, si, i falënderit Gazment Burba, i falënderit Vladimir Asimi, dirigentit, falënderit Recep Çelikut, për koreografin, falënderit drejtorit artistik, Suleman Balza. Pra arrita më në fund të hedhë një krimtari. Dhe i falënderit mbi të gjitha këti burri këtu. Arben Tafaj. Po e përshëndesim... I cili për herë të parë unë marrë një flet lavdrimi me motivacionin mirënjohja Tiranës. Qëhet flet lavdrimi? Flet lavdrimi e qërë në tjurë? Pa i qërë ju flet lavdrimi se është e para dhe vetëmja drejtë është ti. Ashtë. Edhe pasaj kemi dhe këto fotografi tjera që jam me... Me që nga familja, mund të tregosh? Shiko të shi, unë do të them dhe një fakt të tërë. Shiko. Se tregoni familjen. Unë gjithmonë kam marrë vërejtje në kuptimin e mirë të fjales nga familja ime. Sepse gjithmonë kam folur për të tjerë. Dhe kur nuk kam folur për ata njerës të cilët i kanë vuajtur pasojat e gjithë jetës time artistike. Që ka vojtë familje jo? Po, njëherë jime shoqë vojtë 9 vjetë pa shpi. Mbeti në atësop birur që tje, për fajet e mija që unë shkova në malet e krabës. Që së më kishte ndim, asë për të rritur shmit, asë për ekonomi familje, asë për gjithë. Ashtu. Ju am bërë zlifë njëve të mi, se i kam lënë pa gjumë, i kam lënë më zhurë. Su mora njëherë me ta, kam suar gjithë dynjanë, e djalin tim që studioj për flaut, nuk e pash njëherë me sy. Për flaut? Për flaut ka studioj. Flautist?
Ku është tani djeli juaj? E la, se në atë kohë filloi që u prish shkolla dhe nuk. Po, nuk. Ku jetoi fëmijët tuaj tani? Unë vajzën e kam në Amerikë, siç kam jetuar dhe vetë. Vajza është ka studiuar në Amerikë, ka mbaruar dy fakultete, është e martuar. Tani atje në Chicago, ka fëmijët që jetuat 6 vjet. Ja do t'i tregoj tash. Në Chicago një herë ju do bëni një çudi që un kam qenë dhe aktor. Ktu është vënë një premier lotaria amerikane. I lutem kamera se është interesante. Ktu kam luajtur me të madhin Pandi Siku, aktor i teatrit popullor. Me aktorin Xhevahir Zeneli, Ilir Borovo, me të shoqen e tij e tjerë e tjera. Dhe kam luajtur edhe un këtu, ja ky. Ky simpatiku këtu, ky bukuroshi. Kam luajtur, ëh? Pra se teatrin e kam pas pjesë time. Po këtu kam pasur mjaft aktivitet, këtu është këngëtarja e mirë njohur Ermira Babaliu, që bënim çdo shkurt, bënim serenatën korçare. Këtu. Po kam pasur fatin se u duk çudi kur tha një herë, kam parë dhe Chicago Bulls-at. Që u bën një herë e madhe se ka qenë kryeministri ka parë. Sa ishte bileta atje? Nuk e di, këthe bilet ma ka dhënë, ose më ka marrë dhëndrim, me që e kam Amerikan. Po juve ishe shikoni Chicago Bullsat, kam parë, ka prerë dikush të biletat? Ta kam fjale. Këtu jam me mjaft kolegë, shokë e miqë në Shkup, kër kam bërë dhe festivalin e partë fëmijëve të cilin e harruan, po do të apërmend. Këtu jam po në Amerikë, ku bënim për ditën shqiptare, dita e Shqipërisë. Festa e Shqipërisë, për festat aty. Këtu jam po shumë me festat e Shqipërisë. Ditër e flamurit në Amerikë. Pra, po të nëzjerë kam shumë, për nuk për nëzjerë të gjitha. Tashti, ata të cilët, thash, e kanë hequr më tepër në sikletë këte, është familja ime. Tu jam me bashkëshorten dhe fëmijët, djalin dhe vajzën? Tu jam me bashkëshorten dhe me djalin dhe me vajzën në Amerikë. Ja. Në të vetme të vite që ata shijuan me mua. Tu jam me ti me bi, dhe me zonjën time në Springfield, në shpinë e Abraham Lincolnit. Oh! Kam pasur fatin që këtë shoh. Këtu jam prap me zonjën time në një nga festat më të mëdha. Të lutem kamera se nuk mund të rri pasaj t'ja vllogari atje në familje. Gjithashtu këtu jam ditën e martesës që kam martuar vajzën në Amerikë. Jam me ti me shoqe. Në një nga shatërvanët e Chicagos. Këtu jam në universitetin ku ka studiuar i me bi në Kentucky, Campbellsville, një universitet i vitit 1906, gjithashtu është dhe vendja e Abraham Lincolnit. Këtu jam me Tim Beer, por në Amerikë. Se u prekët, që kujtuat? Këtu jam me grupin MMV-u me cilin kam bërë 10 aktivitete me një nga pedagogët e fakultetit të muzikës në Amerikë, një Ismail Mehmeti, të cilin e përshëndet. Pse u kthyet Amerika, zotë Shingrit? Dhe këtu janë aktivitetet e mija. Pse u kthyet Amerika, zotë Shingrit? U ktheva nga Amerika sepse çdo njeri ku arrin një moshë pjekurie, mbasi vajzën e martova, e rehatova, isha i detyruar. Në Tiranë si tu ka një shprehje populli thotë, njerëzit i thretë ngjelja pleqëria për të dhënë shpirt në trollin e tij. E dyta, smundja u përkeqësua. Çdo vizitë, çdo konsult, çdo gjë në Amerikë ishte me vlera të mëdha monetare. Dhe qëndrimi im atje do të bënte që ime bie dhe dhëndri të më mbanin mua. Kështu që unë detyrova të largohem nga Amerika, edhe për faktin tjetër se prindit i kishim gjallë, djalin e kisha këtu. E kishe këtu djalin? Djalin e kisha këtu, ose vajzën e kisha në Amerikë. Tash edhe një gjë se unë gjatë këtyre viteve krindaria ime nuk ka rreshtur. Nuk e di a i morën këta zotrit apo jo. Unë kam vetëm me këngëtar nga diaspora, unë kam bërë mbi 4 kaseta audio, sepse këto kaseta ishin atëherë. Me të mirë njohën shkurte, Feza. Jo, është e tjetër. Po, dhe të motrën. Dhe këtu kam një nga këngët më të bukura o Sodo Kur. Kam një dopje kaset me këngëtarin e Gjatë Suma. Këtu jam mbi 7-8 këngët e mija. Këtu është një Bekim Dehari, edhe ai këtu është gjithë krindaria ime. Gjithashtu dhe një Fadil Lukaxhiu. Pa përmendur që në diaspor kam shkruar disa materiale e disa këngë. Në Amerikë, a patët mundësi të bënit lekë? Shiko,
Amerika ka një gjë. Në Amerikë nuk të pyet njëri se çfarë je. Në Amerikë të thonë çfarë ditë bësh. Dhe unë për fatin e mirë në Amerikë, kam punuar vetëm në piano bar, dy ditë në javë. A dy ditë në javë, jo? Të pendet shtunë, kam bërë shumë dasma, kam bërë shumë ditë lindje, kam bërë shumë festa flamuri. Chicago? Në Chicago, shumë festa flamuri, kam dhe mësim, mive shqiptarë. Kam bërë dhe rolin e kameramanit, kur djemë të shqiptarë luanin futbol, kalqeto, me shtetet tjera, Rumun, Budgar, Qatishin, u bënë i kalqeto, i filmoja me kamera, dhe si cili e mërë të nga një kujtim që kishin e tyre. Po do të thëmë një fakt tjetër që ndoshte shumë, unë ja di vetes për nderë, sepse në vitin 94, për herë të parë në salën universal në ja, të Shkupit është kënduar Shqip. Për herë të parë, unë kam qenë udhëheqës artistik i këngës për fëmijë, ku kam bërë një audicion për rreth 3 muaj në gjithë Maqedoninë, ku banonin shqiptar, me teatrin e Gaxhës, Emin Gaxhën ishte sponsor. Dhe kemi bërë një festival ku salla ka qenë e mbushur dhe është kënduar vetëm Shqip. Kam pasur një incident me drejtoreshën e salës, sepse donte ta shkruante si për pesmën në Zadecu, që do thotë në maqedonisht këngë për fëmijë. Unë kam këmgullur dhe kam thënë në salë janë shqiptarë dhe do të këndohet vetëm Shqip. Jo, tha, dhe atëherë thash, nuk e vëmë fare. A tha, ti vëmë fare të dyja, tha, edhe pesmën e Zadecu edhe këngë për shqiptarë, këngë për fëmijë. I thash asë njërën asë tjetër. Më ka thirë policinë dhe policia ka dashtë të më nëzirë jashtë, se si ke hyrë ti për të bërë këtë aktivitet, po, unë isha i licensuar, kësha marë leje dhe më thënë, aj që... E dyta, do të thëmë i fakt tjetër, po? Që për herë të parë, Gaxha ka dal nga duart e mia. Ardian Gaxha. Kam letur 2 muaj në familjen e tyre. Dhe i kam bërë një këngë dhe ka dal me këngën time. Unë nuk e di nëse ai djalë e di apo se di. Ose, si thosh. Pra, pasaj në jetën time kam punuar dhe kam pasur fatin të nxjerrë. Cili është produkti yt? Produkti, në qofë se mund të quaj fazën fillestare, ja ky është për herë të parë hypin në skenë. Adrian Gaxha. Kam pasur fatin të kem student në vitin e 4 në liceun artistik Sajmir Çilin, një djalë që sot ka bërë emër. Ilirian Mihalin, një djalë mjaft i talentuar. Tashti nuk rrit më i mend të shumë të tjerë, domethënë që mund të paktën në Pallatin e Kulturës së Ligën Meni kam pasur fatin që kanë kënduar në ose kanë bashkëpunuar me të madhin me regjisorin Luis Gurakuqi. Po me Koço Devolën. Po me Evangel Toçën. Me Rifat Pogën, po me dirigentët si Alqi Kareco, që të ndërshirë se nështë si majmë me Petri Tërkuqi, me një Estref Shaqiri, me Bardhyl Shkoza që i thonë. Pra, në gjithë jetën time, kam pas bashkëpunime me shumë njerës të cilët sot nështë kanë bërë artë. Çfarë këshillë do t'i jepë kompozitorëve të rinj, këngëtarëve të rinj, sepse ne tashmë marrim pjesë edhe në festivalin evropian dhe kënga shqipe nuk rri vetëm brenda kufive. Sa mirë do ishte të ishte shqipe. E paske marrë do isha shumë krenar që të ishte shqipe. Mirë, dhe në tash nuk dua të bëj qefin, po të them unë nga gjithë festivale që kam dëgjuar, nuk i hedh poshtë krijim të rinj. Qoftë atyre që kanë qoftë Shpëtim Saraçi që ka shkuar me këtë qoftë, por unë mbaj mend që erë shqiptare ka pasur vetëm kënga Kladian Qafokut. Këtë po e thoni, Jo. Unë tash nuk ndiem, jo, atëherë ndiem shumë. Tash e kam marr vesh që jeni. Unë me Kladianin nifëm ka kohë dhe e kam dëgjuar që me të vërtet, no. Pra, çfarë këshille? Unë them që ky lloj globalizmi dhe ky lloj emërtimi që është vënë festivalit këngës po shqiptare, gjithmonë nën hyçmin, nën direktivën që për festivalin evropian, kjo është gjëja më e gabuar dhe gjëja që do ta shkatërroj muzikën shqiptare. Se festivali i këngës në radio ka një qëllim, një destinacion, të kultivoj dhe të ngrej në art vlerat e kulturës dhe të këngës shqiptare. Kam parë para disa kohësh kanë shkuar në festival 7 plaka ruse dhe kanë kënduar këngën ruse. Kanë shkuar serbët. Flas për muzikën. Kanë kënduar edhe serbisht. Ka luajtur dhe muzikë me intonacione serbe. Ka shkuar greku, ka luajtur me intonacione të muzikës greke. Ka shkuar turku, ka luajtur me. Vitet e fundit
Edhe këto shtete kanë lojtur mënç. Pse? Si duket po I detyron ai festivali evropian. Më fal, në festivali evropian shkohet në Europë të Bashkuar. Ku është nacionaliteti? Ku është ndjenja kombëtare? Ku është fryma nacionale e secilit komb? Ora ka thashë, mund të bashkojmë eurot. Mund të bashkojmë uzina, fabrika, mund të bashkojmë çdo gjë. Dosha edhe grat mund të kërkojnë ti bashkojmë. Po jo, art dhe kultur nuk ka është pafaqshme të bashkohet arti dhe kultura dhe ne shqiptarët këndojmë si gjerman, gjermanët këndojnë si francez, francezët kërkojnë si amerikan, është pafaqshme. Italianët quajnë tre djemtëri vjet. Tre tenor. Para 20 vjetë, toto këtë një mërë qëmë në parë? Po flashtë ashtë se për para uruan të një loj mase. Jo, sot, Italia, që kishte vite që shmerë të pjesë, vetëm për këtë arsye nuk merë të pjesë. Qoj tre tenor, me nuhatje, me të gjitha, me muzikën italiane. Çdo shtet I ka pasur këto. Edhe Italia në vitet 70, nëse 70 e pak, luajti mënç, hypi vetëm kënga amerikane, shtyrit e tjera, tjera, tjera. Por erdhi një kohë, që erdhi shtrati në vetë. Do thoni, do vi dhe tek ne. Do vi, u bë shumë, u bë 25 vjetë. Okej, kemi arë në fund të emisionit, për rreth 2 orë ne biseduam, ishte kënaqësi Zoti Shenjegi që unë të dëgjoja, po edhe për publikun besoj, ishte kënaqësi që ju kisha, ato fjalë që edhe mua më prekën për ju, për këtë lënje pasdore të shtetit, ai pension 150.000 lekë të vjetra që çdo njeri që dëgjon habitet dhe I vjen keq, po unë jam I bindur Zoti Shenjegi që ju nuk jeni njeri për, domethënë që ne duhet ta vi keq. Ne jemi të nderuar të dëgjojmë produktin juaj muzikor, muzikën e ëmbël të bukur që ju keni bërë ndër vite, ndër dekada, dhe një thirrje, më jepet rasti në këtë rast të bëj një thirrje të gjithë instancave shtetërore që t'i japin jo atë që ju kërkoni, por atë që ju meritoni, sepse vlerësim më të madh jo ka bërë populli shqiptar, dëgjuesi shqiptar për atë që ju keni dhënë si kompozim në muzikë. Unë ju falenderoj shumë që më dhatë mundësin të riflas edhe njëherë, dhe këto që them nuk kërkoj mëshirë, për të gjitha ato çfarë thash dhe më ndëgjuan kolegët, janë thjesht mendimet e mia personale, private, dhe është bota dhe ndjenjat e mia. Kujt I pëlqen, faleminderit. Atyre që ju pëlqen, letë mos I marrin të mirëqena, letë vazhdojnë ashtu si që kanë Faleminderit. Faleminderit publikut që do më ndjeki. Ju falenderoj. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni im për sot, nesër në orën 13:00 I transmetim nga Ora Lan Çafoku në Ademir.